Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në News24. Ndërkohë të rishikueset, më kur në Tiranë mbahet samiti Ukrainë-Europa e Kryqëndore që solli për herë të parë në Shqipëri, në vendin tonë, edhe presidentin e Ukrainës, Zelenski. Samiti ka zhvilluar punimet në një kohë relativisht shkurtë dhe në thelb kishte solidaritetin me Ukrainën dhe luftën e saj. Në një zë, Kryeministri Edi Rama dhe Presidenti Zelenski bën thirrje për qëndruar për krah Ukrainës në betejën e saj kundër agresionit rus. Zelenski ftoi vendet anëtare, vendet e rajonit dhe Shqipërinë për të bashkëprodhuar municione, më pas do të kuptojmë më shumë përgjatë emisionit, se çdo të thotë bashkëprodhuar municionesh dhe çfarë lloj municionesh. Kjo është një deklaratë që ka gjetur pasqyrim edhe në të gjitha mediat ndërkombëtare. Do diskutojmë sonte në Open me ekspert fushës, analist, politolog, politikan, diplomat. Rëndësinë e këtij samiti për të gjitha palët, për Shqipërinë, për Zelenskin, për luftën, për Europën Jugëlindore, për rajonin. Prezantoj më një herë ftuarit e mbrëmjes së sotme, më mua është Agim Nesho, ish ambasadori i Shqipërisë në KB, zëvendëskryetar i Partisë Lirisë, mbrëma. Mbrëma. Mirë se erdhe, Tritan Hila, mbrëma. Mirë se erdhe, opinionist, Silda Zhulali, drejtuese e Departamentit Marrëdhënieve me Jashtë, Partinë Demokratike, mbrëma. Mbrëma. Mirë se erdhe, Adri Nurillari, politolog, antar i Kryesisë së PDK-së në Kosovë, mbrëma. Mirë se gjitha. Mirë se erdhe, gjithë e fillojmë me një material si gjithmonë, samiti, mesazhet kryesore të përcjella, çfarë tha Zelenski, çfarë tha Rama. Pak para mesnatës së mbrëmshme, presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski mbërriti në vendin ton, ku u prit nga ministri i jashtë Migli Asani dhe ministria e shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Sot Zelenski e nisi ditën me një takim kokë më kokë me kryeministrin Rama dhe firmosjen e traktatit të miqësisë dhe bashkëpunimit mes dy vendeve. Më pas, bashkë me një pjesë të liderëve të Europës Jugëlindore dhe Ballkanit Perëndimor, mes të cilëve presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, Zelenski mori pjesë në samitin që u zhvillua në Pallatin e Kongreseve, punimet e të cilit i dedikoheshin tërësisht Ukrainës. Teksa vendi i tij po përballet me pushtimin nga Rusia që nga shkurti i vitit 2022 Zelenski gjatë fjalës hapse në samit ka propozuar që të krijohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes mes Ukrainës dhe Ballkanit. Ne shikojmë probleme edhe në ofertën për sa i përket municioneve, të cilat ndikojnë situatën tonë në fushat e betejës, dhe prandaj jemi të interesuar në bashkëprodhimin e municioneve me ju dhe me partnerët tanë. Ekipi ynë i qeverisë tonë do të prezantojë të gjitha detajet dhe ne propozojmë që të organizohet një forum i posaçëm për industrinë e mbrojtjes ndërmjet Ukrainës dhe Ballkanit. Të njëjtin mesazh presidenti i Ukrainës e shpërndau edhe në rrjetin social X pas takimit me kryeministrin Rama. Ai shkroi se së bashku kishin diskutuar ndër të tjera edhe për nevojat e mbrojtjes së Ukrainës dhe mundësinë e prodhimit të përbashkët të armëve. Gjatë konferencës së përbashkët pas përfundimit të samitit, kryeministri Rama pasi i rikonfirmoi edhe një herë presidentit të Ukrainës mbështetjen dhe përkrahjen e Shqipërisë, deklaroi se përkundër asaj që disa mund të pretendojnë, lufta nuk fitohet duke i ndaluar Ukrainës furnizimin me armë. Ata pretendojnë se give weapons to Ukraine will bring peace. Ndalja e dhënjes armëve Ukrainës do të sjellë paqen. This is not only cynical. Kjo jo vetëm është cinike, por edhe absurde. Sepse nuk e ndal luftën duke çarmatosur viktimën. E ndal luftën duke ndalur agresorin. Po ashtu, kryeministri Rama u bëri thirrje vendeve më të fuqishme që të japin mbështetje financiare ushtarake për Ukrainën, pasi sipas kreut të qeverisë shqiptare nuk mund të lihet Rusia që të fitojë luftën, pasi në të kundërt Europa do të ishte në rrezik. Ne nuk mundemi e nuk duhet ta lëmë Rusinë të fitojë e Ukrainën të humbasë. Një i tillë rezultat do të ishte i papërballueshëm. I gjithë projekti evropian përfshirë ekzistenca e Bashkimit Evropian do të ishte në rrezik. Ëndra jona përbashkët për një të ardhme me paqe, prosperitet do të çohej në buzën e një të ardhme e shumë më të errët. Të gjitha vendet pjesëmarrëse përkrahën plotësisht planin e paqes së propozuar nga presidenti Zelenski dhe konfirmuan pjesëmarrje në samitin e paqes që Ukraina synon të organizojë në Zvicër. Në samitin e Tiranës Ukraina-Europa Jugëlindore ra në sy prania e Alex Soros, djali i filantropit George Soros, ai qëndroi ulur pas kryeministrit Rama dhe ministrit të brendshëm Tauland Balla.
Samiti i sotëm për Ukrainën, i mbajtur në Tiranë, miratoi një deklaratë ku i bëi thirrje komunitetit ndërkombëtar të qëndronte pranë Ukrainës, të rrisë mbështetjen për Ukrainën dhe të jetë solidare me këtë vend. Gjithsesi lufta në Ukrainë, siç mund ta dimë të gjithë, vendoset nga Rusia në rast të parë, Ukraina në rast të dytë, e më pas që bëhet edhe Bashkimi Evropian. Nuk dihet se sa e madhe është pesha, por roli që mund të kenë vëndet të tila si Shqipria apo vëndet e rajonit e Europës juglindore. Par në këtë kontekst, dohet të dija, zonja Zhulali, se cila shpesha dhe vlera e këti takimi e këti samiti në Tiranë? Mendoj që kjo pyetje ka përgjigjen brenda. Shqipëria është një vend i vogël, është një nga vendet më të varfra të Europës sot, për të ardhurat për frymë, për mënyrën se si është kurur dhe jo rritur ekonomia shqiptare, dhe nuk përbën ndonjë lajm Shqipëria në arenën ndërkombëtare sot. Pra nuk ka asnjë lloj peshe as në Bashkimin Evropian. Është një vend që është në rajonin e Ballkanit Perëndimor, një vend antar i NATO-s, dhe përballë asaj që ka përpara, flasim për Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadan, Japonin, të cilat po mbajnë peshën kryesore financiare, ushtarake, në ndihmë të Ukrainës, roli i Shqipërisë është krejtësisht i papërfillshëm, mund ta themi. Qoftë edhe të qenurit brenda si vend antar i NATO-s, po doni mund t'ju jap për shembull disa shifra për ta kuptuar. Sot kryeministri ynë jep të leksion vendeve si Franca që ka dhënë deri tani 640 milion euro ndihmë për Ukrainën. Gjermanisë që ka dhënë deri tani 17.7 miliard euro ndihmë për Ukrainën. Bashkimit Evropian që sapo miratoi një paketë të re me 50 miliard euro ndihmë për Ukrainën përveç ndihmës madhe politike që i bëri me hapjen e negociatave të antarësimit. Japonisë e cila i jep Ukrainës deri tani 7.5 miliard euro. Kanadas që i jep 5.7 miliard euro. Pra këto janë po përmend disa nga vendet të cilat pra mbajnë edhe peshën kryesore, ju e vetë kuptoni peshën specifike që zë Shqipëria. Çfarë kishte të veçantë Shqipëria? Sigurisht, ardha e Zelenskit në Tiranë është një, le të themi, ka elementin e vetë simbolik të rëndësishëm. Shqipëria është një vend që qëndron i gjithi solidar me atë çfarë po i ndodh sot Ukrainës. Dhe shqiptarët, të gjithë forcat politike shqiptare dhe të gjithë qytetarët shqiptarë, e kanë shumë të qartë se kush qëndron në cilën anë të historisë. E kanë qartë dhe kanë identifikuar Rusin si agresorin dhe kanë identifikuar Ukrainën si një vend i cili është sulmuar padrejtisht në mënyrë të pamerituar, në mënyrë të paprovokuar dhe që meriton të gjithë mbështetjen e mundshme, duke i paraprirë kështu edhe një përshkallëzimi të konfliktit më tej në Europë. Çfarë ka bërë tjetër Shqipëria? Shqipëria i përket atyre vendeve që e kërkon antarësimin e vetë në Bashkimin Evropian dhe që në fund fundit shikon mundësinë e përshkallëzimit të rrezikut dhe asaj që po ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës edhe në Ballkanin Perëndimor. Në këtë lloj konteksti, ardhja e presidentit Zelenski këtu ishte rëndësishme, jo vetëm për simbolikën që ka, pra për shprehjen e një solidariteti edhe një herë të Shqipërisë. Pra po thoni, më tepër kemi fituar por, ne, ka fituar Shqipëria apo jo, Rama si sa Zelenski? Kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes ishte çfarë pritej nga ky lloj formati. Kjo është hera e dytë që takohen kryerët e shteteve në formatin e vendeve të Europës juglindore ose të Ballkanit me presidentin Zelenski. Takimi i parë u zhvillua në Athinë. Ai takimi e mban në mend që u bojkotua nga Shqipëria në mënyrë të shëmtuar për arsye se ftesa nuk ju drejtua kryeministit Rama, por ju drejtua presidentit Begaj. Dhe në ato forume ndërkombëtare ku mungon kryeministri Rama, ato shndron të pavlera. Aty ku zoti Rama është protagonist, qoftë edhe në mënyrë të pamerituar dhe të pakuptimt, ato pastaj marrin rëndësi. Pra në këtë kuptim, ky ishte një vazhdimsi e këtij takimi. Në fund fundit, për ne do të ishte rëndësishme të bënim çfarë në këtë takim. Në radhë parë,
nga ana përmbajtësore, ishte e rëndësishme që përveç interesave dhe qëndrimit për krahun së solidar me interesat e Ukrainës për të rezistuar luftës që po ndodh dhe sulmit që po e bëhet asaj, ne sigurisht kishim interes që të avancionim dhe interesat tona, sepse edhe zoti Rama për shembull u pyet që çfarë përfitoni ju. Nuk ju kërkua zoti Rama ndonjë këmbim financiar aty. Kjo nuk është çështje pazari. Ashtu siç e dha dhe ai përgjigjen. Por Shqipëria sigurisht që ka interesa. Dhe një nga interesat e Shqipërisë për shembull është njohja e Kosovës nga Ukraina, për cilën zoti Rama nuk foli. Nuk duhet të themi gjithë që në fillim. Po po flasim për rëndësinë pra. Jo, dakor. Pesha dhe vlera e familjes, po duke pasur parasysh luftën. Pastaj interesat shqiptare. Pra, në thelb ky takim në përmbajtje nuk pati asnjë rëndësi, përkundrazi unë minua në disa elementë të vetët, për cilat po doni mund t'i shtjellojmë më vonë. I shtjellojmë pak më vonë, po marrim një impresion të parë nga të gjithë ftuarit, sigurisht çështja e Kosovës është një element i cili do të marrë vëmendje përgjatë emisionit në mënyrë të veçantë, pasi është një çështje që është debatuar sot mjaft në media. Nuri Llari, kishte vlerë dhe për kë kishte vlerë ky samit? Ka vlerë edhe për Zelenskin, i cili tashmë ka nisur një tur, më sa duket, për të rikthyer vëmendjen te Ukraina, eklipsuar fatkeqësisht si pasojë e krizave të reja, vatrave të reja, të zjarta, nga një anë është padyshim dominimi i vëmendjes për gazën, dhe po ashtu është edhe vëmendja e shtuar për sulmet e milicive huthi të mbështetura nga Irani, përplasjet po themi midis Pakistanit dhe Iranit që ashtu gjithashtu janë fuqi domethënë rajonale. Pra, në farë mënyre, këto situata ka bërë që vëmendja e Ukrainës të zbehej, shto këtu edhe dështimin e kundërofensives së vitit kaluar të Ukrainës, mos përmbushja pritshmërive që kishin për një sukses të Ukrainës, ka bërë që Zelenski të ketë një nevojë të madhe që të ndërmarrë një tur ndërkombëtar dhe të takojë sa më shumë e të treqë prapë vëmendjen, aq më tepër ku balafaqohemi me sfida të mëdha të mbështetjes së luftës. Nga një anë është bllokimi që ka ndodhur në Kongresin Amerikan, nga anë tjetër është edhe disa plasaritje që po duken brenda Bashkimit Evropian me vende si Hungaria, si Slovakia, me liderë të ndryshëm. Kështu që në gjithë kjo është një kontekst ku padyshim që Ukraina si leverdiste takon 10 liderë dhe në kuadrat e kësaj të madhe padyshim që ka një rëndësi. Së dyti, du të patur parasysh që vendet si puna e Serbisë, si puna e Bullgarisë, janë vendet që më së shumti kanë në dispozicion edhe prodhojnë municion të për armë të lehta të standardit të Varshavës, dhe shumë Bullgaria ka qenë një furnizueset, por edhe Serbia, sipas dokumenteve që kanë dalë në mediat amerikane, raporteve ndryshme, ka furnizuar Ukrainën nëpërmjet blerjes së armatimeve dhe municioneve të armëve të lehta që Amerika ka blerë në Serbi. Armatime dhe financa ka nevojë Zelenski sot? I mori nga ky samit? Po jo, po të përmendni mirë se cili është interesi i tij, faktikisht nuk e dim tani detaje sepse ato ka pasur edhe një varg takimesh bilaterale përveç deklaratës së përbashkët. Por për Zelenski ka qenë leverdisëm në për këto lloj dy objektive kryesore. Unë mendoj që pavarësisht problemeve të brendshme që ka Shqipëria, për shtetin e Shqipërisë, po themi, ku jemi të gjithë edhe për komi shqiptar, është një arritje e domethënëse sepse një vend i vogël i papërfillshëm që mbledh lider rajonal e përforcon imazhin e vet si një faktor që edhe kontribuon në paqen ndërkombëtare, në bashkëpunimin e stabilitet, nuk është vetëm konsumatore, siç e kemi namin edhe kemi pasur të kaluarën. Për këtë aspekt, kemi rritje të profilit ndërkombëtar, ku kemi të pranishëm, sikur se kjo sot apo dhe ajo e nesër me si takim, që në fund të fundit i jep rritje reputacionin aq sa mund të arrisi Shqipërisë në rendin ndërkombëtar, krijon një lloj vëmendje ndaj Shqipërisë në kuptimin si një vend që në fakt, pra ka një, nuk është se ka dobin për Shqipërinë, mbase nuk ka pritshmëri të mëdha për të gjë, por ne e tregon që ne kemi farë ndikimi dhe ç'është më rëndësishme është edhe një shpërblimi për faktin që populli shqiptar, komi shqiptar është i palëkundur për sa përket orientimit gjeopolitik pro SBA-ve, pro Bashkimit Evropian, pro Perëndimit, që ka demonstruar me Ukrainën, kështu që në këtë aspekt është edhe një lloj rikonfirmimi i një rruge drejt historike, siç tha Ilda me drejtë, të popullit shqiptar pavarësisht partisë politike që e sundon për momentin. Ambasador Nesha, përfitoi Shqipëria nga samiti i sotëm me imazhin e një vendi me stabilitet, me siguri të lartë, një vendi NATO, si pret një samit tillë ku vjen presidenti
Zelenski bën samitin në mbështetje të Ukrainës. E përfitoi këtë imazh? Është më gjerë se kaq, nuk dua ta filloj me deklarata negative, se kujt i shërben, po dua të them që ishte një nevojë që do ta shikojmë edhe në samite të tjera të zhvilluar në të gjithë botën. Kemi parasysh që një nevojë kujt? E për Zelenskin që të vinte në Shqipëri. Është në një fazë të luftës që nuk duhet dali i humbur, për arsye të një marrëveshje të paqes që të gjithë bota e qytetëruar e pret për të ndaluar luftën sa më shpejt. Prandaj gjithë aksioni i tij politik është sa më shumë kontakte me kombet e tjera dhe për të bërë, domethënë, problemin e Ukrainës që u fshe nga lindja e konflikteve të tjera si në lindjen e mesëve të tjera, ta rigjallëroj, për arsye sepse është fakti që disa qytetet vogla, pika strategjike, po humben në këtë luftë. Dhe lufta atje është një diçka që ka të bëjë jo vetëm me interesat e perëndimit, jo vetëm me Ukrainën, po ka të bëjë me gjithë rendin tonë ndërkombëtar. Tani, a fitoi Shqipëria? Dhe kjo është një pyetje e drejtë që po të fitoi. Unë mendoj që më tepër ky samit u kërkua nga Zoti Rama, një kërkesë, kështu vijnë samitet e tilla, aq më tepër që kishte edhe ndërmjetësinë e atij njeriu që sot tregoi që ishte ai që luante fiet mbrapa skenës, se nuk kishte asnjë kuptim që një antar i shoqërisë civile, pavarësisht se është i pasur, ka miliona lek, mund të jetë mbrapa vendit që i takon delegacionit shqiptar, siç ishte Alek Sorosi. Pse e them këtë? Është shumë interesante se sot në mëngjes dëgjova deklaratën dhe konferencën e shtypit ministrit të jashtëm ton me ministrin e jashtëm të Ukrainës dhe ministri i jashtëm i Ukrainës tha ne vim në Shqipëri për tre gjëra. Konkretisht. Edhe e para që ishte shumë e çuditshme që ne nuk kemi atë transparent të njëve, tha për iniciativën që dhe ndihmën që jep Shqipëria në ndihmë të fëmijëve të papërkrahur, të humbur edhe të projekteve të tjera. E dyta ishte për ndihmën që ka dhënë në Kombet e Bashkuara edhe kështu me radhë me këto ndihma të tjera. Tani po të shikosh 5 ditë përpara, 6 ditë përpara, jo, më fal, një muaj e ca përpara, Alek Sorosi negocion një fondacion për ndihmën e fëmijëve në Ukrainë, për ta ndihmuar me gjithë vendet e tjera. Shikojnë, ka materialin këtu, po duash ta çoj edhe pritet, domethënë, nga Ukraina duke e premtuar. Mendoj që në diskutimin ton që sa fitoi Shqipëria, unë mendoj që këtu është më tepër një rikthim të lojës që duan të bëjnë grupet të caktuara interesi për të faktorizuar si Ramën edhe Vučićin. Pse e them këtë? Për arsye se Vučići sot është njeriu më agresiv. Kemi parasysh deklaratën për mikpritjen e vizitës së presidentit kinez, ku bën një deklaratë që bie kundër interesave të gjithë perëndimit. Tani pa hapur shumë është se nuk i mbyllim dot pastaj. Vuçi, jo, shumë e qartë. Vučići dhe Rama, çfarë fitojnë të dy? A jemi të interesuar për të thënë këtë gjë? Kush fitoi? Dhe për të riaktivizuar atë projektin e tyre që si Ballkani i hapur, si Sorosi, këmbgulin që është zgjidhja më e mirë për Ballkanin. Ju keni për të parë edhe nesër, edhe vazhdimësia, edhe nga niveli i ardhjes përfaqësuesve europian në takimin e nesër, do të shikojmë që do të ketë edhe nuanca të një vazhdimësie të tillë. Shiko. Të Ballkanit hapur. Po, pa diskutim, ata nuk e mohojnë. E thanë në Londër me keqardhje. Pra, gjithë kjo po bëhet që të rikthehet Ballkani i hapur, ja e paqartë. Unë tani po e shikoj që kur pjesëmarrja e Sorosit tregon këtë gjë. Domethënë fatkeqësisht ta themi edhe hapur, po shikojnë që ka një neglizhencë nga vendet ndërkombëtare, sidomos Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund dipet politika jashtme edhe Ballkanit as e Shqipërisë, njerëve të caktuar në formën e PPP-ve. Domethënë, këtu po shikojmë eksperimente të habitshme se deri sa larg po shkojmë, edhe me një këmbgulje të çuditshme përpara krizave që nuk dihet se si funksionojnë, sepse duke mbyllur, për t'ju thënë, jemi në një situatë shumë kritike. Domethënë, Ballkani pra, nuk ekziston më. Fitoi Rama dhe Vučić, thoni ju. Po pa diskutim, ishte në shërbim të tyre. Po pse? Çfarë fituan ata?
Si që fituan? PR. Po PR, po për çfarë po luan? Po ai gjithë ky samit. Ishte produkti, ishte letra e Ramës që në 2027 dua samitin e NATO-s. Pse? Se bën samit e mirë? Po ti je një vend që je shkatruar komplet. Ti je një vend ku korupcioni është galopante dhe nuk ka. Një vend që ke hequr 1 milion shqiptare, ke thyer në një tokë të djerë. Çfarë vlere ke ti të jesh përfaqësues i votës ndërkombëtare? Çfarë? Se je oratore dhe flet, pse kshu maten gjërat? Prandaj unë them që ky ishte thjesht një shërbim që dikush i kanë bërë grupet e interesuara e para për të riaktivizuar ato iniciativat e tyre së mos Ballkanin e hapur, se kjo justifikon aje mban qëndrimin e hapur, rrim brapa karikës kryeministrit, që sot, në qofë se kishte një shtyp shqiptar, do të bënin gjithë gazetarë dhe i thoshin me qartë cilësie, e paguan ti si klientel, do me thënë të të bëj lobing, a qarë përfajsona i Shqiprin? Qarë përfajsona? Do t'i rikthejemi që është së pa tjetër, Alex Soros, do t'a rishikojmë edhe njerë pozicionin e ti, pravakravit, kërë ministri dhe ministrit brëndshëm, sigurisht, po do t'i gjë edhe njerë opinionin edhe njerë, së pari, opinionin e Hilës për samitin, kush fiton, qëfar fiton Shqipria, fiton Shqipria për Rama? Shqipria, Rama, Vucic? Rama është kryeministri i Shqipërisë, normalisht fiton Shqipëria, është një PR për Shqipërinë kjo. Janë grumbulluar vendet të Ballkanit Perëndimor, të cilat në një farë mënyre janë edhe hiq korasin, janë jashtë Bashkimit Evropian. Gjithashtu janë vende me një potencial të vogël ekonomik dhe ushtarak. Ndoshta të parëndësishëm për luftën në Ukrainë, por ju duhen, sidomos Zelenskit, i duhet një, le të themi, një rigjallërim i PR-it të tia, sepse kemi luftën në Gaza, luftë të cila të shi ka marë vëmëndje në opinionit publik, qoftë edhe për numërin e lartë të civilve të vrarë. Kështu që unë mendoj që ky samnit i intereson Shqipërisë, sepse është një PR për Shqipërinë, është një samnit i rëndësishëm, nuk u bë në Beograd, nuk u bë në Zagreb, të cilat janë vende pjesëmarrëse, por janë edhe vende të cilat, le të themi, kanë më potencë se Shqipëria. A është në favor të Vučićit, po unë nuk mendoj që vende si Kroacia dhe Bosnia, të cilët janë përgjakur në luftë me Serbinë, do të lejonin nga pikpamja diplomatika dhe PR-it Vučićin që të fiton të pik. Pa tjetër që Vučići e ka paraqitur në Beograd si një fitore të tijen, që nuk u përmend Kosova, etjera, etjera, po këto duke qënë se janë takimet të cilat bëhen në kuadër të vëndeve, ku një pjesë janë vëndet të NATO-s dhe të cilat po përpishen që Vučićin të mbajnë pak afër mos rëshqasi komplet në prerin e Serbisë, duke qënë se Serbia është edhe e vetmja provuse e konsiderushme e armëve që në këtë moment blokimit të furnizimit të Ukrajinës ka një rol shumë të rëndësishëm, sepse furnizon municionet të prodhimit sovjetik të tipit lindor, me cilat është e pajisur kryesisht ushtria Ukrajinase. Pa tjetër që janë detyruar të bëjnë lëshime për kërkesat e tje, lëshime të cilat nuk prekin thelbin, sepse thelbësore është që Kosova mori pjesë aty. Që që unë mendoj që në këtë pik edhe neve nga bëri mirë, sepse Zelenski është një figure për masave botërore, është i preferuar i Amerikanëve, dhe mbi gjitha është pjesë e një boshti i cili është një boshti kërkuar në Amerikanët, që është boshti Washington, Londër, Varshavë, Kiev, dhe bërja një samitit të tjilë nga Shqipëria, pa dyshim që e bën edhe Shqipërin pjesë të këti boshti, i cili përkrahet shumë nga Amerikanët. Shqy që unë mendoj që... Po Zelenski ka fitojnë e gjë? Se, dakord, se i gjithë samitit u mblot për Zelenskin. Zelenskin, sigurisht unë pyeta fitoj Shqipëria për Rama, po tani duhet ju pyes. Nevoja... Pa tjetër që fitojnë Shqipëria. Nevoja, jo Shqipëria. Po, po pyes për Zelenskin tani, pra, nevoja për armatim dhe financa nga anë e Ukrajinës, undimua nga ky samit? Atëherë, jemi duke folur për disa vënde ku buxhetit gjitha e bashkë nuk shkon sa buxhetit Volkswagenit në Gjermani. Kështu që kanë mundësi shumë të kufizuara, duke qënë se Zelenski vetë pretendon, hynë të kata që pretendon që të bëjë një luftë gjatë me Rusët,
dhe kërkon aktivizimin e resursave në Shqipëri e prodhimit të industrisë ushtarake, ku disa vende e kanë të konservuar këtë, mund ta fusin në eficiencë, pikërisht për atë që ka nevojë Zelenski, prodhimin e armatimit të lehtë, të fishekëve, të predhave të artilerisë, neve mund ta fusim në eficiencë këtë drejtim të industrisë. Prandaj edhe Zelenski në këtë pikë kërkon. Ai e ka të qartë që neve sikur të mblidhemi të gjithë bashkë, këto vende që kanë qenë pjesëmarrëse aty, nuk e kapin dot shifrën e 50 milionë dollarëve. Gjë që është një qime floku për Gjermaninë ose për Francën. Lejmë pasaj për Shtetet e Bashkuara. Por aty i duhet PR-i, pra nuk është harruar lufta e tij dhe në një luftë afatgjatë si pretendon, mendon që të kthehet në një bazë të prodhimit të industrisë shqiptare. Okej, në bazë do flasim sa e mundur është për shembull për Shqipërinë, nëse duhet ta pranoja apo jo kërkesën e bashkëprodhimit të municioneve dhe më pas sa e aftë Shqipëria ta ofroj këtë gjë. Duhet ta pyes cilën më pas gjithë për praninë e Sorosit, Alex Sorosit. Jo, do të shtoja vetëm dy gjëra të vogla. Do me thënë, në kohën ku jetojmë me gjithë të sfidat nga për sigurin, ku edhe Zelenski e përsëriti për disatën herë sot edhe nga Tirana, që në Balkan ka noset një rrezik i vërtet, ta zvonglosh gjithë të debat që erdhi dhe u bë një samit në Shqipëri dhe ta të themi sikur kjo shoqëria e spektaklit ose spektaklit që ofron Rama me këtë show, to janë një arritje jashtëzakonshme, është, me thënë, është një ofendim për inteligjencën e çdo njeriu. E para kjo. E dyta, Zoti Rama përpiqet ta projektoj veten si çelësi i zgjidhjeve të krizave ndërkombëtare. Ka provuar këtë që ta vendosë imazh të vetes vetë. Në fakt, nuk e kemi parë të zgjidhë ndonjë gjë përveç se të krijojë probleme. Kështu që dhe kësaj here nuk është se krijoi ndonjë apo gjeti ndonjë zgjidhje. Kishte ndonjë shkop magjik dhe ja dha Zelenski dhe i tha urdhëro merr me vete dhe me këtë mesazh ti do ikësh nga rajoni. Asgjë e tillë nuk ndodhi. E treta, çfarë ka përfituar Rama? Rama ka përfituar atë që kemi parë gjatë gjithsej kohe që syt dhe veshët europiane dhe amerikane janë mbyllur për çfarë ndodh në Shqipëri me demokracinë shqiptare. Ky ka qenë përfitimi i Ramës. A është ky përfitimi i Shqipërisë? Jam e bindur që nuk ka njëri që ta pranojnë këtë gjë. Çfarë ka përfituar tjetër Rama? Në raport me rritjen e ndikimit të ti, se po flasim për rritjen e ndikimit peshës, në qoftë se Rama, kryeministri shqiptar, e ka ulur ndikimin, ose po thuaj se ka asgjësuar ndikimin e ti te Kosova, me ndoni se çfarë ndikimi mund të ketë ai në vëndet të tjera. Zero ndikim. Pra edhe aty ku ne kemi patur dhe kemi ka rëndësi strategjike të jashtëzakonshme roli që ka patur dhe ndikimi që ka patur Shqipëria tek Kosova, tek qeveritë e Kosovës, kushdo që kanë qenë ato. Dhe ky ndikim është thuajse inekzistent tashmë që ne flasim. Të gjitha këto nuk tregojnë për ndonjë sukses të kësaj ngjarje dhe ne nuk duhet t'i çojmë projektorët vetëm tek spektakli që prodhon Rama, siç e bëri herën e kaluar që kishte bërë ato picat me fytyrën e vet në fotografi, sepse shqiptarët nuk përfitojnë asgjë nga kjo, por të kuptojnë që e gjitha kjo bëhet që në fund fundit Ramës përsëri ti ofrohet një heshtje ndërkombëtare për mënyrën se si ai ke qeverisë shqiptarët në vendin e vet. Ila, e dakord? Jo, nuk jam dakord, sepse në qoftë se ne do thjeshtojmë gjithmonë që shikon se Rama po i bën këto për dëshirën e vetë për PR-in e vetë, po më mund t'i bëjë edhe këto, por aty, edhe për këtë, por ai del aty si kryeministër i Shqipërisë. Sa shtit të vinë dy samitet që janë bërë të gjithë kryeministrave të Europës, vinë e bëhen në Tiranë. Vjen bëhet një samit i vendeve të Ballkanit perëndimor ku marrin pjesë edhe vende të NATO-s si Kroacia dhe Maqedonia. Mua më duket që është një arritje edhe për Shqipërinë. Unë nuk mendoj që Rama e ka ndonjë pikë të shtuar shumë bërjen e këtij samiti, sepse më tepër ky është një samit lufte, padyshim që çdo njeri me inteligjencë normale e kupton që gjërat e fsheta nuk janë biseduar në publik, janë biseduar në bisedimet kokë më kokë, aq më tepër që mos harojmë që Ukraina është një vend në mes të luftës, është në vend nën bombardime, dhe Ballkani është shumë i lulëzuar nga agjentura ruse. Këtu mos harojmë që dy herë
ka rrezikuar për mbytja e rendit kushtetus në Malë të Zgjedhur Maqedoni nga agjentura ruse. Kështu që nuk mund të ketë edhe tema të hapura për publikun se çfarë është biseduar në biseda. Okej, po Zhulani thot një gjë tjetër dhe pastaj është pyetje për të dy. Identifikimin e rrezikut për Ballkanin, për shkakun kryeministri kishte për detyrë që ta bënte. Dhe ta thoshte se cili është qartësisht. Në vend kësaj, ajo çfarë ndodhi është që të gjithë samitit ju imponua Vučić. Ai erdhi poli vetëm në Serbisë sot në Tiranë. Dhe ata shikoi unë e kuptoj që vetëm botën serbe refuzon të fliste gazetarë. Po unë shikoj si personazh Vučić, ato se ishte ajo sa Osmani. Që në fundit në fakt kushtuan vëmendje. Jo, shikoj Vučić duhet të themi në deklaratë dhe atë që publikoi gjithë shtypi sot që është marr nga takime, thoshte Vučić i arriti tre gjëra. E para, të mos njifeshin emrat e shteteve, të bëj deklarata e tillë siç mund të bënin institucionet e tjera ndërkombëtare, të mos flitej për sanksionet me Rusin. Dhe këtu thot zonja Zhulali që është e pafalshme për njëri që është kampion të vendet e NATO-s. Dhe së tretë, ja, si po ja bën vetë NATO. Një politikë të butë ndaj Vučić, po ndjekin edhe vendet e NATO-s pikërisht për faktin se ka lidhje me Rusin, po njëkohësisht është dhe provocim. Po municion, municion. Protagonisti i këtij samiti ishte Rama, po, dhe ky e ka kërkuar. Është në një ombrell tjetër, jo, është në ombrellun e NATO-s. Po mirë, jo ta polemo këtë NATO, ai po di po. Po kush ai dëgjon? Po mos i japin leje amerikanët, kush amerikan ai Gjermania, do të bëj. Ai me syze atje që ish mbrapa karikës. S'është ai? Jo, jo, më vjen keq. Mos e devijoni, mos e devijoni. Po, jo, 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 ta marrni opinionin. Mos e devijoni te Soros. Shiko, e kisha unë fjalën. Po ngrini ka. E kisha te Vulish. Jo, e kisha. Do të kishit po hajt. Jo, e mora se duhet ta marr, se duhet të themi këtu që kjo ishte në fakt një fitore vërtet që për tre gjëra, i tham dy të parat dhe së treti, domethën ushit domethën që Vučići pranon një deklaratë edhe sot edhe në shtypin shqiptar, thuaj që arriti Vučić i shiqja fitore madhe është Ramës, që bëri një deklaratë tillë ku flitet edhe për përgjegjësim për krimet e luftës etc etc. Shiko, ato Vučić e pranon dhe dihet që vjen në Tiranë vetëm për një gjë, se ai ka pranuar edhe rezolutën në Kombet e Bashkuara ku ka dënuar Rusin. Kjo nuk tregon që ai është një vend satelit me Rusin, sepse ai nuk po arrin dot të shkëputet prej saj. Por ai vjen pasi fillon, jo më shumë, po 4 ditë për para, i thot perëndimit dhe prish edhe po strategjin e shtetë bashkuar të Amerikës, lojtarit më të fortë dhe i thot Kinës që Tajvani është pjesa jote. Do me thënë, në gjithë të kohë, kur gjithë konfliktet e botës shikohen që po i vënë zjarin, a i del kundër të gjithë filozofisë edhe strategjisë arkitekturës mbrojtjes të perëndimit, duke hapur, do më thënë, challenge shtetë bashkuar të Amerikës dhe ne riciklojmë. Ky Rama ka që kujdeshëm, i pranon të gjitha vërejtjet. Po çfarë do bënte Rama, mos e ftonte sot? Si? Çfarë do bënte Rama, mos e ftonte? Jo, Rama vinte rregullat e lojës ti. Samiti mban emrin, siç po e duan ti thon, e Edi Rama, sepse ky e ka kërkuar, nuk ja kanë thënë tjerët që bëhet ti. Më kupton? Vetë ishte për ashtu se. Ky është emri pra. Ai vuri kushte. Se, jo, po vuri kushte ai, vuri kushte kundër Kosovës. Pavarësia e Kosovës. Ku ishin flamurit e Kosovës u vritën sot? Pse jo? Pse s'kishte kurajë? Më mirë të ishte një samit pa Vučićin, me 12 të tjerë, dhe ai të mësonte që vendin e tij mos ta ketë në dy karige, por të jetë ose do të jetë me perëndimin dhe do të pranoj kushtet e perëndimit, vlerat dhe principet e perëndimit, jo të vi i për të dhënur edhe të ndosin. Do të thotë që afu dot Amerika duhet t'ia fusë Edi Rama, Vučić. Cila Amerikë? Po Amerikën si afu dot, si afu dot. Nuk e detyron dot Vučićin që të shkëpush marrëdhëniet me Serbinë. Kyç kë përfaqëson? Rama është global? Jo, Rama përfaqëson vendin e vet dhe një vend organizator. Unë dua që kryeministrin që mund ta ka votuar shqiptarët, ta presupozojmë se edhe për atë jemi kundër, po çështja është që të ketë dinjitetin dhe të përfaqësoj interesat e kombit shqiptar. Domethënë, kur ai nuk mbron gjatë disaj kohe dhe këtu ju hap një sfidë, më thoni një fitore të politikës shqiptare që ka bërë sidomos për çështjen kombëtare, për 11 vjet. Një gjë ishte 2 vjet në Këshillin e Sigurimit, vetëm muajin e fundit bën një konsultim në bazë të
të një mekanizmi që e kanë ata një konsultim në një dhomë tjetër me pjestar të antarëve të këshillit sigurimit. Ja, të lutem shumë. Më thoni edhe po ja bëj ta diskutojmë këtu një fitore të politikës jashtme. Dhe ka të drejtë zonja Zhulari kur thot me të tullumbace do mbajmë neve Shqipërinë. Kjo ngjarje, padyshim që mund kemi kërkesa maksimaliste, por mund shikohet edhe një lloj karshileku që ka bërë Tirana Athinës, e cila vitin e kaluar përpoj që të merrte rolin leadership në Ballkanin Perëndimor, nuk e ftoi as Ramën, nuk e ftoi as Erdoganin, dhe ku arriti deklaratën gjashme me në kuptimin e mirëfillt të fjalës, ku edhe atje në deklaratën e bërë vitin e kaluar, ku nuk ishte Rama. E nuk thoi Rama. Rama nuk është Shqipëria, po për Rama në akord. Dakor, nuk thoi Rama. Edhe Erdogani e bëri në kuadrin e integrimit evropian. Më fal, nuk e ftoi personalisht ata figurat që ishin kryesor të shtetit të tyre. Asa kohë është ftuar Albin Kurti, që dhe mori pjesë. Dhe është deklarata e atijshme ka qenë e ngjashme. Pra edhe atje arriti deklaratë një konsensus në kuptimin e mirëfillt të fjalës, që mos përmendej sanksionet për të mundësuar edhe firmën e Vučićit. Dhe tani do të donin të ishte ky momenti ku ne ta detyronin Vučićin në pranë të Kosovës, por nuk mendoj se ishte ky objektivi kryesor. Ai do thosha unë që mendoj se është për bisedën tonë që është e rëndësishme është që kjo është edhe një kthim vëmendje për rreziqet që paraqet Rusia në rajonin tonë. Pra, po nuk u fol, thosh ndale fare. Jo, jo, po bajnë nga bajnë. Më fal, u fol. Provokimi i konfliktit prezent në zonën tonë. Tani po dyshim që mund të kemi kërkesa maksimaliste dhe ne numërojmë 1001 të zeza kujdo aty. Objektiva aty është Ukraina, jo përplasjet bilaterale midis Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe Serbisë. Po ishte me arritje një konsensus ballkanik për Ukrainën. Ai ka qenë objektivi kryesor i këtij eventi. Pa dyshim do ishte me interes që Shqipëria ta shfrytëzonte të gjë për të siguruar një ndryshim të qëndrimit të Ukrainës ndaj Kosovës. Dhe këtu do thosha që vitin e kaluar ka qenë edhe kalen shumë vërtet shije të hidhur fakti që në komunikatën për shtypë edhe në postimin e tij në Twitter, Zelenski nuk e përmendi që në tavolinën e takimit të informal të organizuar Mitsotakis ishte edhe kryeministri i Kosovës. Do pavarësisht çfarë opinioni kam unë personalisht për zotin Kurti, kjo ka qenë relativisht, do të thotë goxha jo dinjitoze, që as mos përmenden aty në fund fundit që ishte prezente. Ishte emrin në deklaratë. E pati vënë në Twitter, po ja kishte ngatruar emrin. Jo, jo, nuk e ka pasur në vitin e kaluar. Jo, edhe bile ka bërë tweet atë, ka bërë live, nuk është e vërtetë. Në gusht bëhet fjalë 21 gusht është ajo, po dhe shekoj. 21 gusht, po ka emrin. Nuk e ka përmendur. Nuk e ka përmendur Kurti në deklaratë. Jo, jo, po them zoti, po themi Zelenski. Në Twitterin e tij nuk e ka përmendur. Okej, merrem me gjëra. Edhe është suse sepse para pak ditësh ambasadori i Ukrainës në Serbi ka bërë një deklaratë goxha të ashpër edhe të prerë për mosnjohjen e pavarësisë së Kosovës. Dhe ajo është shëmtuar, mendoj unë, se shtetasit e Kosovës në Ukrainë nuk mund të shkojnë fare, asnjë dokument nuk njihet. Dhe është e turshme kur vende që nuk e njohin Kosovën, si në Spanjës ose Greqisë, jo vetëm që nuk, domethënë qytetarët e Kosovës mund të shkojnë pa viza atje, mbi edhe Serbia që ne kemi konfliktin e ngrirë, aty mund të shkosh me kartë identiteti nga Kosova, si shtetas, edhe në Ukrainë nuk mund të shkohet fare. Kështu që po do dukej që me nevojshme dhe e udhësje me shfrytëzuar këtë lloj hapësire dhe këtë lloj farë mënyre borxhi moral që Shqipëria ka krijuar në kuptimin e kontributit që ka dhënë ajse ka pasur zë vendi i vogël si Yni që të kishte marrë këmbim të paktën një ndryshim të qëndrimit sidomos në politikën e njohjes së dokumentave dhe vizave. Po pra, edhe kjo ishte diçka e mirë pritur. Do të kalojmë në kuantitet. Për sa përket asaj që thuve që është ne të pak më konçes, gjithë duhet jemi pak më konçes. Ne kemi një element të rëndësishëm që sot është një zhvillim i mëngjesit që përmend edhe në takimi i përbashkët i Zelenskit me Marie Sandon që ishte deklarata e pafaqësuesve të Transnistrit, Republikës po themi separatiste të Moldavisë, për të kërkuar ndihmë prej Rusisë, ku aty ku jetojnë diku te 220.000 rusë. Dhe ajo që tregon pak a shumë ky samit është që këtu tregon një farë unitetin të kërcënimeve që mund të sjellë Rusia edhe për te konfliktet të Ukrainës. Dhe vetë kjo ngjarje sot më tregon që ashtu si kurse është dhe zhvillimet e fundit dhe Bosnjë-Hercegovinë të regon që përbalë agresionit rusë, kjo unitet është i dojë mosdoshme, shumë nevojshëm. Do ishte mirë kjo unitet ishte edhe me i zelëshëm dhe që Serbia të ishte edhe me qëndrime akoma më të prera edhe të drejt për drejta edhe të nëse sakcionin dhe Rusis, me atë e prapë mendoj që një deklarat
konsensuale për mirë se asgjë dhe fakti që kishin të prezencë, se kjo bën Tiranë kërcënuese për rajonin, në aspektin e Shqipërisë është diçka e mirëpritur, një mendim i vogël jemi, do duhet të kuptojmë edhe sa takat kemi, kështu që në këtë aspekt ka qenë një lloj dobije për ne që ne jemi duke u bërë në farë mënyre edhe për meritën tonë detyrimisht, sepse problemi kryesor këtu është me vendet fqinje, me faktin që Malizi ka devijuar prej orientimit të kursit, ndërkohë që Malizi ka qenë flamurmbajtës i integrimit evropian me 40-et e fundit, me afrimin ndaj Serbisë e ka humbur atë primat. Maqedonia është në turbullisht, domos me kthimin e pritur të vëmërot të përmes. Kosova me qëndrimet e veta të papërgjeshme të Kurtit, është vendi vetëm i sankcionuar nga Bashkimi Evropian pas Bielorusisë e Rusisë, kështu që në farë mënyre Shqipëria e ka këtë pozicion jo thjesht për meritat e qeverisë, por edhe për një konjunkturë rrethanore të vendeve tjera që kanë çështje të hapura, sigurisht se ka Maqedonia për shembull edhe me Bullgarinë. E kuptoj. Prandaj është një vend konsensual, pra nuk ka tema të hapura për jashtim të kësaj Greqisë. Dhe kjo nuk është rastësi që nuk kishte aty një përfaqësues nga Greqia, por ishte Erdogani. Me përjashtim temave të brendshme të demokracisë brendshme të Shqipërisë, thot Zhulali, por nuk patëm kohë ta diskutonim atë tezë, pra që Rama bua bën këtë gjë, thot Zhulali, që të fitojë konsensus ndërkombëtar, që të jetë partneri i tyre për samitin dhe samitet, por jo për atë që ndodh brenda Shqipërisë. Do ta diskutojmë më njëherë pas publicitetit këtë rolin e Alek Soros. Të ftuarit e mi se cili hodhi sipas tyre idetë kryesore se çfarë nuk shkonte ose çfarë shkoi keq në këtë takim, do i marrim një nga një dhe do t'i analizojmë. Publicitet dhe rikthehemi. Okay. Rikthehemi, jemi live në opon të nderuar teleshikues. Okej, jemi sigurisht duke folur për samitin për Ukrajinën, jemi duke folur për çka ndodhi sot, peshën në rolin e Shqipërisë dhe vendeve të rajonit në luftën e Ukrajinës, mundësitë për të ndihmuar atë. Kush fitoi nga ky samit? Shqipëria, fitoi Zelenski, fitoi Rama, fitoi Vučić, çfarë fituan secili prej tyre në këndvështrimin e të ftuarve të mi? Në pjesën e parë, disa prej të ftuarve të mi në fakt nënvizuan praninë e Aleksis Soros në samit. Ta shohim pak regjia foton dhe i diskutojmë pak më në detaje dhe marrë mendimin e gjithve, pasi jo të gjithë u shprehën. Për shembull, Zhulali, keni koment juve për praninë e Aleksis Soros në samit? Nëse mbani mend derën e kaluar që kam qenë në këtë studio, e kam ngritur si edhe si shqetësim, edhe si pyetje, që çfarë bën një njeri si Alek Soros që është i kudëndodhur dhe në çfarë cilësie në takime të nivelit të lartë ku marrin pjesë vetëm krerë qeverish apo shtetesh. Unë nuk di që Alek Soros të ketë statusin në një të dërguarit posaçëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk ka asë ndonjë ofiq zyrtar që ta përfaqësojë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është një trashëgimtar i një perandorie financiare, siç e kemi thënë dhe më herët. Normalisht, ajo që duam të dim është që ky njeri, i cili është një fotografi jo e bukur ajo që shikojmë, sepse pas kryeministrit shqiptar që ndron delegacioni i Republikës së Shqipërisë. Po të shikoni në radhë, po të shikoni në fotografinë e gjithë përfaqësuesve të samitit, të gjithë prej tyre, të gjithë presidentët apo kryeministrat që marrin pjesë, kanë përfaqësuesit zyrtar të shtetit të vet. Askush nuk ka një njëri tjetër që vjen nga një shtet tjetër apo që përfaqëson diçka tjetër nga pas. Vetëm kryeministri Rama ka nga pas dhe në një fotografi që është e ngushtë, normalisht pas ti duhet ishte ministri jashtë me njëherë dhe ministri mbrojtjes, sepse kjo ishte një ngjarje ndërkombëtare, do të flitej edhe për mbrojtjen, kështu që dy personat kyç, edhe për protokoll, pas kryeministit dhe në fotografinë kryesore, duhet ishin këta të dy. Në vend kësaj, në shikojmë ministrin e brendshëm dhe Alek Soros, dhe bashkë me të dhe dy antarë të tjerë të stafit të Soros. Kjo është krejtësisht anormale. Jo vetëm kaq, por sigurisht ai vjen për interesat e tij financiare, edhe politike, sepse ka deklaruar që do të ketë një angazhim politik.
Ama, kjo Shqipëria jon është shumë e vogël se edhe ca vende të tjera ku interesat e Soros janë shumë të mëdha, sepse edhe përfitimet financiare janë shumë të mëdha, askush nuk i ka dhënë këtë status Alex Soros siç ka dhënë Zoti Rama. Askush nuk i ka dhënë flamurin e shtetit vet siç ka dhënë Zoti Rama. Kjo është anormale dhe është unë nuk e di se si në Shqipëri nuk ngrihen me të madhe, duhet ngrihet nga gjithë njerëzit kjo pyetje. Duhet të ketë një lloj proteste se është anormale si që cilë dyshimi që ju keni. Pse për shembull dikush do të pyetë, po pse të mos jetë aty? Është një filantropist, po, është njerëz me ndikim. Po në vend aty nëse mund të jetë dikush tjetër. Çfarë përfaqëson? Ne eni shkojmë në kuti dhe votojmë dhe zgjedhim përfaqësuesit ta. Zoti Rama, edhe pse me zgjidhje të vjedhura, ama ka nxjerr fytyrën e vet dhe ka thënë, unë jam përfaqësuesi i Partisë Socialiste, kandidoj për kryeministër. Me hir apo pa hir, ka dalë si rezultat nga këto votime. Njerëzit nuk e kanë votuar Alex Soros dhe as nuk e njohin se kush është. Dhe nuk mundet ai që të përfaqësoj zyrtarisht figurën, fotografinë e shtetit shqiptar. Është anormale. Për të mos shkuar pastaj tek interesat që ai përfaqëson, tek interesat që ai ka, deri ku shkojnë. Se mënyra se si ato janë shfaqur deri tani janë krejtësisht të errta. Ajo që ne dim është agenda e tij në Ballkan, ka promovuar agendën e Ballkanit të hapur. Kjo është një tezë që është ngritur dhe është promovuar dhe është sponsorizuar nga Rusia për të ngritur edhe një herë hegemoninë serbe në rajon, për të rikrijuar edhe një herë botën serbe, gjë që bie ndesh me interesat kombëtare shqiptare. Kështu që agenda jon kombëtare dhe si shtet nuk përputhet me këtë agendë të Alex Soros. Unë nuk di se çfarë agjende tjetër mund të ketë ai, nëse Zoti Rama i ka dhënë ndonjë premtim apo përfitim tjetër financiar, por të paktën këtë që dim, e dim që kemi një problem që nuk mund ta pranojmë dhe ta marrim si një qen. Dhe thjesht për faktin se ai është një në fund fundit përfaqësues i një perandorie financiare siç e thash. Për më tepër që edhe vetë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, Soros njihet si njëri që mbështet agendat majtiste, por të cilat kanë shkuar në një lloj ekstremi, dhe të cilat nuk përputhen fund fundit edhe me vlerat konservatore tradicionale që ka kjo shoqëri. Pra në çdo kundërshtrim nuk kuptohet dhe është jo normale kjo lloj sjellje, jo vetëm me Alex Soros, por ajo që është e rëndësishme për mua është sjellja e kryeministit shqiptar. Okay. Sa i fund fundit është një shtet asiguar. Ta diskutojmë. Të duket normale? Nuk është normale, po jo inexistente. Do më thënë, ka momentet historike, edhe rethana kyçe, për shembull, kur... Inexistente është kuptim, ka raste tjera. Ka raste tjera, ku ka aktor jo shtetëror, të cilët marrin role të rëndësishme në diplomacinë ndërkombëtare. Pa, duhet kishte një lloj transparencie për këtë? Po, zakonisht nuk ka pasur. Për shembull, po ja ti marr me radhë, për shembull, se engas u pashë edhe ca data për shembull, një ka qenë Pagosh Group, një grup i panjohur, edhe shumica e njerëzve me siguri nuk e din. U ka pasur fatin e mirë që kam qenë në disa evente të tyre, por faktikisht kanë qenë Nobel. Grupi i Pagosh është i shkencëtarëve të fizikës përthamore. E ata shërbyen si grup kyç në ndërmjetësim me shkencëtarëve për të siguruar konventën e ndalimit të testeve përthamore dhe konventën e ndalimit të përhapjes armëve përthamore. Në rastin e Sri Lankës, për shembull, ka qenë një fondacion që quhet Bergof, që ka luajtur një rol kyç në negociata. Federata e ping-pongut, kjo është një rast i më i famshëm, ka luajtur një rol kyç në hapjen e çelën e rrugës shkrijes së akullit midis Shteteve Bashkuara të Amerikës edhe Kinës komuniste në 71-shin, që pastaj çoi edhe në vizitën e famshme të Nixonit edhe futjen e po thonë Alex Soros është aty për të shkrirë akujt të facilituar si fenomen një herë, pastaj nuk e di unë detaje se nuk kam qenë në këtë tryeza, por di të tregoj që ka raste ku persona kyç ose persona me influencë ose drejtues fondacionesh, si për shembull, po ka për shembull raste ku ti Marti Afti Sari për shembull ka lozur disa herë të rol. Edhe kur ka pasur funksione shtetërore, është dërguar okay, siko është ka shkuar në shi dërguar, është zyrtar, nuk ka qenë i dërguar në ACE, ka qenë i dërguar më pak ka qenë. Jo, në ACE nuk ka qenë, ka qenë i ftuar, kurse në Kosovë ka qenë i dërguar i sekretarit të OKP-s. Jo në ACE. Ashtu si kurse për shembull Kofi Annan ka marrë pjesë në negocimet informale pas të tyre. Pa, kemi njerëz diplomacisë, janë njerëz që kanë qenë presidenti
Edhe po them që kjo gjë është e rrallë, po jo e pa dëgjuar. Edhe po jap raste konkrete ku në forume ndërkombëtare marrin rol organizata jo qeveritare ose jo aktor shtetror ose individ të caktuar, të cilët fitojnë respektin ose mirë kuptimin e palëve dhe shërbejnë shpesh edhe si mesazhier për të shmangur sikletat që krijon diplomacia. Edhe unë nuk i di detajet e zotit Soros, por di që është takuar edhe me kryeministin Kurti, në takimet shumë të përzemërta, të postuara në rrjetet sociale, është takuar edhe me Kovačević, edhe me Zaev më para, edhe me Abazovićin, edhe me liderët e tjerë, që po them, pra nuk është çështje marrëdhënies personale, po kem parë me një lloj roli edhe tek samiti i Ohrit. Unë nuk e di çka ka bërë aty ai me fondacionin e tij, por di të them që ai u trakua me respektin e njëjtë edhe nga Nikoqirët që ishin qeveria e Maqedonisë së Veriut. Pra, para se me fryu kësa gjerës, këtu kemi si situat, ka një rol që aji besat duket e ka marrë, sepse në fundit ja e trajton Tirana me inferioritet. Po që ne pasaj këj rol protagonist në konferencë më të rëndësishme botërore të sigurisë miniut. Pra, dhe pse ja mundëson këtë rol Ursula von der Leyen, që është njëri më i rëndësishëm i bashkimit evropian, i institucioneve ndërshtetërore. Pra, me sa duket këtë rol, nuk e paska pse janë Shqipëria vetëm inferiore, por kjo ka fituar këtë lloj peshë ndërkombëtare. Kjo duhet të jetë patjetër. Janë pra institucione dhe evente të rëndësishme të mëdha që nuk lidhen me Tiranën, se nuk është atë post e ka lënë ose atë vend pozicion e ka lënë Tiranë, por e ka pasur në Ohër, e ka pasur edhe në Tiranë konventat më të mëdha ku Nikoqir, ku mik pritës nuk ka qenë Shqipëria, por ka qenë Gjermania në rastin e Miniut, edhe në edhe në Maqedoninë e Veriut. Ska në Veri është konferencë. Ka ndërmjetson. Liderët e rajonit takohen rregullisht, nuk ka as një tabu. Pse e kanë pritur ata të tjerë pastaj, meqense çka problemi i Ramës? Liderët e rajonit takohen rregullisht, po takohen shpesh më shpesh. Po un prandaj po them që në marrëdhënie ndërkombëtare dhe në historinë e diplomacisë, këta aktorë jo shtetëror që nuk kanë një post caktuar formal, po drejtojnë fondacione të mëdha të shtrirë, shpesh po themi shpesh, për këtë raste kur janë aty, kanë këtë lloj roli të ndërmjetësimit të mesazhierëve. Shiko, u bën një shpjegim, por nuk është i tillë, për arsye sepse individ caktuar mund të kenë rol politik. Ka qenë ish themelusi New York Times, i cili njifte gjithë personalitetet e botës dhe negocionte, por ne po flasim për një rast pazakonsh që ky futet në prezantimin shtetëror. Tjetër është roli. Po pse në Evropë ka marrë? Po pse këto, shiko, të gjithë mekanizmat e tjera janë për një problem të caktuar. E ka ulur kështu. Po pse ulur? Se këta e kanë përdorur për e takimit të Ohër, samit të Ohrit të marsit të kaluar. Shiko. Problemi është të gjitha këto projekte, të cilat kërkojnë që të i shërbejnë Ballkanit, kanë qenë të tilla të sforcuara, të shtyra nga aktorët lokal. Do të thënë, më fal, pse janë sforcuar? Si kuçi që e dim. Çfarë do bëjmë ne? Të luftojmë apo mos dialogojmë? Si? Të luftojmë, mos dialogojmë. Po ne do shikojmë interesat. Tanë nisur si Ohri, tash nisur me bekimin e Perëndimit. Ja, nisëm me bekimin e Perëndimit. Mos na çon në Ohër, ne po flasim për protagonistë që takuar gjithë ndryshimit kufirit të gjithë. Me këtë, ky ka qenë i vogël, ky është 35-36 vjet. Në mars ne ka kaluar shkollën. Më thosht edhe njëri që me zipu... Jo, përse përse shpikonë, qa përnda të Ohër? Mirë, neve pas kemi inferior. Tek samiti Ohrit, i bekuar dhe turën nga Bashkimi Evropian, pse ishe në fotografi? Si e ka lënë tani Koqirë? Si e ka lënë Bashkimi Evropian me tani fotografi? Po kjo është problemi, pra. Po pra, se ishte një person... Nuk ka bëve me Tiranën, pas ka këj njëri, pas ka fëtuar një sepeshe dhe kontare. Për iniciativën e Berlinit, që quhet atje, shiko listën kush është drejtuesi fondacionit Soros. Po ai pse? Mirë ta quajmë shoqëria civile, se kanë ardhur edhe nga shoqëria civile. Po Gjermanët si e pasan do fitur të mirë. Mirë Tirana paska kompleksi inferioriteti. Po Gjermanët që janë pakësuesit e rismës së Berlinit. Po ata si kanë pranuar atë? Shiko, konferencën e Miniut nuk ka ndonjë protokoll që thuaj ti. Jo, ka protokoll shumë drejt ka atë. Jo, drejton Christopher Heusgen, një ndër figurat kryesore të diplomacisë gjermane, krau i djathtë për të qenë jashtë, ishi dërguar i Merkelit në OKB dhe
të tjera, po lëre më kush vjen. Po sparonim. Ai është forumi më i lartë i sigurisë ndërkombëtare. Po pikërisht, po nuk ka ndonjë gjë që nuk lejon as milionerët, as një politikan të talentuar, po të kisha edhe unë atë aksesin edhe. Po pas para Samitit Ohrit, si rastisi është dhënë ky rol Samitit Ohrit. Pa të po themi neve, po ti s'po e kupton tani se ka grupe të zaluara. Se nuk dalim dot. Jo, jo, me që t'jemi brenda temës. Me që hapet temë që konspirative të një dhe. Jo, nuk është konspirative. Qëfar, cilë është roli ti, pse ndodhe sot në Tiranë, nga të pozicion, si pas zonjë zhurlale dhe pas të dorë të problematik, pra, shumë problematik. Duhet ishte destinuar dhe këtë marrëdhënie atë dhe kritikove me siguri. Jo, jo, me këtë marrëdhënie. Në qoftë se më lejon 2 minuta. Me shumë përzemërsi 2 minuta. Projekti i fundit që ka qenë, është një projekt serios, i cili ka vajtur në departamentin e shtetit, është prezantuar si mundësia e vetme me aktor lokal, që do të sjellë paqe dhe stabilitet. Dhe Sorosi ka prezantuar që aktorët në këtë rast do të jetë Rama dhe Vučići. Ajo që kemi dëgjuar gjithmonë që thoshin Francë, Gjermani, ne do të sjellim paqen e tjerë, duke rënë shkurt. Tani, duke qenë se ka patur një indiferencë, këta e kanë quar në një stat tjetër, e kanë quar në Këshillin Atlantik. Dhe ky sponsorizon, si sponsorizojnë dhe shumë njerëz tjerë që të cilët duan të kenë influenca në gjithë vendet e tjera. Dhe Këshilli Atlantik ka një grup që miret me stabilitetin ballkanik. Dhe këta po të shikosh Rama dhe Vučići në gjithë takimet, që nga takimet e Beogradit e tjerë. Po paguar për këtë punë. Ë? Soros po thuash. Po pra po, ai e ka bër projekt për këta pra, ai projekti ti është i qartë, ai mendon, shiko, ai problemi jonë, ne po e themi, nuk e kemi me Sorosin, mua i të bëj qatë doj, por ne kemi për respektin, e kemi me kryeministrin shqiptar, respektin që do ketë ky për institucionet e shtetit, se ky njërë na merë McGonigal, edhe thot, unë do bëj, thot se ky është përfaqësuesi i Amerikës, edhe doli që ishte një nga aferat më korruptive, që ky duhet ishte përgjegjur sot për para drejtësisë shqiptare. Aq e rëndësh, se ai tjetri, ai është përgjegjur para Amerikës, po këtu s'ka, nuk funksionoj, dhe ne do të presim këto gjëra. Tani, nuk mund na manipuloj gjithmonë me individ të caktuar, duke na thënë brapa tyre janë interesat e Amerikës. Një 5 foto zyrtare ka Alex Soros me Albin Kurtin. Edhe një edhe dartë të përsemër, në që se afrorë në kamarë. Po që rëndë si kamë që ka përë, ka më të përmë tjerë. Po që ta ko ka i këtë qenë nga ligu edhe ushtari Ramës. Po ju më përbinë edhe një indisit të kërruar. Edhe me shumë përsemërsime të rrata shumë përsemër të e. Edhe a kurti e ka lotë, e ka një të rolë si ndërmjetësus. Edhe unë e kam takuar Sorosin disa herë tjatin, se këtë jo. Po nuk do me thënë që kur cënojnë interesat e vëndit tëndë, në dreka darka informalit. Po të rikatë është normal, më një ta ullësh si pjesë e delegacionit madri, po janë dy gjërat të ndryshme. Po kanë qenë edhe atje, kanë qenë... Po i nga tronë pra gjërat. Po i nga tronë pra. Kila? Atë, se nuk po më kujtohet, për shumë e emri një hebreu, ka qenë i aratisur nga Rusia, vajti një ndër pronarët e një ndër 7 motrave të naftës, të ndjerës naftës, dhe e përdonin shpesh Amerikanët për të mbajtur kontakte me Bashkimin Sovjetik të asaj kohë. Ishte pika e kontaktit, ishte diçka... Harriman. Jo, Sulzberger, diçka e tjo. Sulzberger ishte kjo që thashun që është pronari i New York Timesit. Kjo është miliarderi i Kalifornis. Ka vdekur nga te që bande lidhje me Bashkimin Sovjetik. Po, pra, ndodhin të tila, ndodhin, janë personajët të tila, personajët eminenca gri që quen, dhe nuk është në një çudi që ky person ka mund të jetë ndër njerëzit që kanë ndihmuar në organizimin e takimit. Gjithashtu njihet që Departamenti i Shtetit shpesh i përdor këto fondacionet për të promovuar kauzat të caktuara ose për të bërë le të themi projekte të caktuara në vende të caktuara dhe i till është edhe Fondacioni Soros, sepse merr para nga Departamenti i Shtetit. Unë nuk e shikoj kaq problematike praninë e Soros, më tepër e shikoj problematike që opozita e bën si kauz për të pasur një kauz, sepse në fakt
Sorosi ka takuar Berishën, ka takuar Metën, madje ju ka dhënë këshilltar, ju ka paguar edhe këshilltarët, dhe unë nuk e shikoj që ky ka një agendë anti-shqiptare, nuk më duket e tillë agenda. Ky ka, po, është edhe biznesmen, njëkohësisht mund të promovoj dhe interesat e tia, por në qoftë do rrim në psikologji që pse do na vi një biznesmen, unë nuk e shikoj problematike. Me thënë të drejtën, në pushim dhe atë thëtë, lutem mos më jep një pyetje për Sorosin se nuk di se si ta klasifikoj në këtë tip agent i fshet që po përpiqet të marrë në qafë Shqiprim, që po përpiqet që të promovoj Ramën. Ai është një përfaqësues i një fondacioni, është njëri i pasur, e ka rreth 7 miliard dollar, nuk e di ku është, në vendin e 100 më duket, nga njerëzit e, në klasifikimin e njerëzve të pasur amerikan. Ka edhe një punë të vetën, ja ka lënë babai. Prania në delegacion, unë e përmënda njërin këtë hebreu, merrte pjesë në delegacione zyrtare, njifet pjesëmarrja e biznesmenëve me interesa caktuara në delegacione zyrtare, ka marrë pjesë te delegacioni Ramës, e tha edhe zonja Zhulali, ka një fondacion për fëmijët, ku dihet që një ndër problemet e mëdhaja me rusët është marrja e fëmijëve dhe çuarja në jetimore në Rusi për t'i përdorur në të ardhmen kundër Ukrainës. Po pse se mori Zelenski në Kram, o zoti Ilas, dhe fondacionin ati e ka hapur ai. Ka shkuar ati, po i dërt parat. Pse nuk qëndroj, sepse në fund fundit edhe samiti ishte për Ukrajinën, po qëndroj dhe në kratë Zelenski. Po pse nuk qëndroj në kratë Zelenski? Po pse nuk qëndroj në kratë Zelenski? Do poshin, pse rritë Zelenski dhe nuk rritë kë aji Serbis? Në që se ju s'keni asë një dyshime dhe një shumë sjaruar, dakor. Unë mendoj që Soros i nuk është ndoj një tip që të turpëron, edhe ta kesh në delegacion. Nuk flasim për ata, e mund tjesh shumë ndërruar, nëse mund tjesh edhe ti. Po edhe unë, po nuk në atakon të jemi atje. Përveje, ose të në thot, këtë transparente, të thot kryeministri shqiptar, po këtë zotni, ose i paguaj kaq lek si jo, ose konsulent, është sponsor i takimit. Ose është sponsor ky më makatorë të takimit. Jo, po duhet të jetë. Jo, ju e keni shumë të qartë. Jo, unë kam qartë edhe këto janë ka pa miratimin e departamentit të shtetit. Që? Pa miratimin e departamentit të shtetit ti nuk mbaj këtë sam. Nuk më dëgjove, unë thash, nuk kalon politika jashtme me PPP. E kupton se bën gabime. Po pra, edhe e dyta, atë që thatë unë personalisht apo nuk është PPP, po është një ndër organizuesit e këtij samiti. Me miratimin e shtetit të vetë. Unë them edhe diçka tjetër, që po të jetë miratimi i shtetit të vetë, ta bëj sekretar për politikën e jashtme, t'i japin një post zyrtar, të jetë transparent të thotë që këmë përfaqësojnë që mesazhet nuk çojnë gjithmonë me persona zyrtar, çojnë edhe persona jo zyrtar, në qoftë se do të bëhet komunikim. Në qoftë se ti mua mprek me projektin tënd, çështjen kombëtare dhe ti kërkon të sakrifikosh Kosovën për interesat për të realizuar një projekt që mund të cielë ty përfitime, unë sigurisht nuk ta pranoj. Edhe këtu ndajemi neve. Kjo është. Atëherë, Kosova, Kosova, lëm Sorosin dhe merremi me Kosovën. Edhe në pjesën e parë të emisionit, në një mënyrë apo në një tjetër, Kosova u shtrua në tavolinë si çështja e munguar në fakt, çështja që stonoi sipas të ftuarve të mi në këtë summit. Fillojmë të flasim në detaje. Pra, pritej në fakt me interes se si do të shprehej çështja e Kosovës, Kosova, si do të perifrazohet pavarësia e saj në deklaratë apo jo. Pritej kjo gjatë ditës për këtë summit. Dëgjojmë se çfarë tha presidentja Vjosa Osmani. Këto janë çështje bilaterale, ne gjithnjë e kemi bërë një kërkesë të tillë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë me mirëkuptimin e plot që Ukraina është në një gjendje të jashtëzakonshme, është në gjendje lufte, duke luftuar për lirinë e saj, për pavarësinë e saj dhe për vlerat që janë aq të rëndësishme për secilin prej nesh. Jam e bindur që ai moment do të vijë me bashkë me fitoren e Ukrainës. Pra çështja ishte njohja e Kosovës nga Ukraina. Kosova ishte i përfaqësuar në këtë event me njeriu më të rëndësishëm politik zyrtar që është presidentja. A do në presidentja ishte diplomatikisht korrekte kur tha që po ka problemet e veta Ukraina, ne si ja kërkojnë? Po shiko, në këtë konteksti me shfrytzu dobësinë e Ukrainës, do dukej e dëmshme dhe jo dinjitoze ka përshtypjen unë, mirë ajo që është rëndësishme për bisedën tonë, është që
Atë çështje me siguri e kanë trajtuar në nivel bilateral. Pse dëmshëm? Po përderisa se bën ata të idiotë janë, por ata se bën ata sepse e dinë që kjo është çështje delikate edhe duket se është shfrytzuar sepse Ukraina ka nevojë për maksimumin e konsensusit dhe ai qendrim mund të vënë në mikë. Po dakord, pra ju siguroj që presidenti i Kosovës edhe kushdo zyrtar i Kosovës në ambientin bilateral e ka përmendur çështje e kanë diskutuar. Sepse ashtu është praktika zakonisht dhe dikti gjithë si ka punuar pranë këtyre institucioneve, por në tilla evente nuk mund të tregosh si prima dona edhe të zaptosh këtoj forumet ndërkombëtare që i kanë objektiva shumë të qartë për të vazhduar e vijuar me këmbgulje dhe ashpërsi edhe indiferencë për temën për cilën janë mbledhur, për një çështje që është bilaterale. Edhe ajo përmendi me të drejtë, sepse ky është gjë më normale në diplomaci, që në këtë dhe neve me Serbinë jemi në 10 forumet ndërkombëtare. Ne jemi nisma ndryshme rajonale. E nuk do të sabotojmë ato evente ose ngjarje, edhe të këmbgulin të plasin kem në tokë, ona një Serbia, ne unë s'vim në asnjë event, përkundrazi. Ne kështu si Kosovë tregojmë që ne jemi aty si pjesëtar të një orkestre botërore të shteteve të pavarura, duan ose s'duan ata. Dhe në këtë aspekt Kosova tregohet e përgjegjshme, është e pranuar aty, kështu që nuk mund të pritet nga kryeministri Rama të marrë një qendrim më agresiv, si aspektemo që ai ka qenë Nikoqir, ka qenë rol e moderatori, e do të jetë shumë më i vetëpërmbajtur ai për suksesin e samitit që e ka nisur vet, se sa të tjerët. Pra dhe nëse ka qenë ajo aty Vesa Osmani, aty ka pasur e ta them si një oponent politik, pra se pra do ta them që në aspektin e interesave shtetërore, ju siguroj që e ka mbrojtur interesat e Kosovës, me sigurinë takimin bilaterale e ka parashuar të çështje, edhe zoti Rama në intervistat që ka dhënë para takimit e ka përmendur çështjen e Kosovës të njohës ose ndryshimin e raporteve, por do të kuptojmë që kjo është një çështje bilaterale dhe motivi i këtij takimi shkonte përtej kësaj. E kuptoj. Zonja, një çështje hierarkie. Zonja Zhulani, pra ka një fakt të drejtë, do të ishte një lloj minimi i ditë samitit në qoftë se flitej për çështjen e pavarësisë Kosovës, duke qenë se Vučić ishte aty. Do ishte e tepër të kërkoje kjo, as Rama nuk e kërkoi, as Osmani nuk e kërkoi. Shiko, e para që të kërkosh njohjen e pavarësisë Kosovës nuk është një temë tabu dhe nuk minon asgjë. Po mirë që nga Rama tradhtar, pse ajo ç'është tradhtar, që s'ka përmendur aty, s'e ka dominuar atë. Dëgjova argumentin tënd. Tani zoti Rama për shembull e ka nisur qeverisjen e tij me vizitën në Serbi, ku u bë lajm shumë i madh atë mbani mend, që i kërkoi Serbisë dhe presidentit Vučić nitë Kosovën dhe ja kërkoi brenda në Serbi. A do njitë Serbia në atë moment? Po sigurisht që jo. A do krijonte një zhumë të madhe brenda për brenda Serbisë? Po sigurisht që po do ta krijonte. Megjithatë, zoti Rama e bëri këtë gjë dhe dha sinjale që ky do të ishte një lider i guximshëm që do të shkonte deri në fund të mbrojtjes dhe kërkesës dhe avancimit të kërkesave të për Kosovën edhe për interesin tonë kombëtar. Nga ky ekstrem i parë, pra nga një shpërthim i zotit Rama, krejt papritur, zoti Rama ka bërë vetëm hapa pas nga kjo deklaratë e parë. Dhe është kurur kaq shumë, sa tani ka shfrytëzon çdo mundësi në tryeza rajonale, europiane, ndërkombëtare, që të kërkoj mirëkuptim për Serbinë, për politikën që ajo ndjek afër Rusisë, afër Kinës, dhe deri aty sa të mos vatoj edhe sankcione për Rusinë. Jo vetëm kaq, por këtë mirëkuptim e kërkon edhe kur çështja më e rëndësishme për ne është antarësimi në BE. Ju e mbani mend kur ishte çështja e hapjes së negociatave për Shqipërinë. Ai në vend që të fliste për këtë gjë, thoshte BE-ja në vend që tregoj mirëkuptim për Serbinë, se Serbia të tilla i ka aleancat e veta historike. Po për çfarë mbante këto aleancat e veta historike Serbia me Rusinë? Për çfarë interesash donte të avancionte? Krijimi në botës serbe, atë që ne themi gjatë gjithë kohës, që ky rrezik duhet identifikuar qartë, siç NATO nuk hezitoi dhe nuk refuzoi të identifikonte qartë Rusinë si agresor dhe si një armik i përbashkët. Dhe ne në rajonin ton duhet ta identifikojmë qartë dhe vendosim gishtin nga na vjen rreziku. Apo mirë, ajo është këtu për rrezik. Ajo nuk është, nuk është bërë, do dalim sot në deklaratat që kanë bërë dhe për rajonin dhe për luftën. Atëherë si e bëri sot zoti Rama? Po sot si e bëri konkretisht zoti Rama? Zoti Rama sot për shembull ju nënshtrua vullnetit të Vučić, edhe pse Vučić ka rënë dakord në marrëveshje me Kosovën, edhe të respektoj simbolet e Kosovës, edhe që të mos krijojë probleme
kur Kosova përfaqësohet në takime rajonale apo ndërkombëtare. Ky është angazhim që ka marrë Serbia edhe në kuadrin e BE-s, kuadrin e dialogut, dhe ky është një angazhim nga i cili Serbia lehtësisht heq dorë dhe hiq dorë në Shqipëri. Dhe kush e akomodon këtë qëndrim? E akomodon zoti Rama. Për cilën arsye? Çfarë gjëje tjetër kishte kaq të rëndësishme që duhet ishte dorë nga kjo gjë? Për shembull, po bëj një pyetje. Tjetra, pse ishte rëndësishme të kërkohej njohja e pavarësisë së Kosovës nga Ukraina? Sepse që nga 2014-ta, çfarë po bën Rusia? Po bën paralele me Krimin, apo jo? Dhe thotë që është e njëjta situatë si Serbisë, i është marrë Kosova, duhet të kthehet, ndërkohë që Rusia ka pushtuar Krimin dhe krijon këtë lloj retorike në rajonin tonë. Tani, në qoftë se ti nuk e shfrytëzon mundësinë që edhe në një farë mënyrë jo ta sfidosh, po ta bësh pjesë të kësaj zgjidhje Ukrainën në Trujes, në Tiranë, atyre çfarë mund pretendosh nesër për qartë për qartë, por nga ta vëllina do ishte quar Vučić, dhe çështja është do jemi inkluziv, apo do jemi përjashtues në këto? Nuk është diskutimi a do t'ishte quar Vučić, puna është që ti shfrytëzon mundësinë që nesër pas nesër. Pavarësinë e Kosovës në samit, të qoj, Vučić do ishte. Ti shfrytëzon mundësinë pra që Ukraina gjithsesi të përballet sot me këtë gjë, se nuk ka asnjë tabu. Pse Ukraina pas ka të drejtë që të ketë kërkesat e veta në rajon dhe ne nuk pas kemi të drejtë të rancojmë kërkesat tona? Kjo është nonsens politik. Mm. Dhe nuk është çështje imponimi, pra nuk do të ndodhte sot, por të flasësh për këtë gjë ti sot e ke detyrim. Dhe që të flasësh sot për rrezikun që ka rajoni, sot e ke detyrim. Dhe e vetë një gjë që bëri sot Rama, akomodohet si që thash Vučić, i cili, çfarë i tha shqiptarve sot nga Tirana? A morë vesh çfarë tha Vučić sot? A komunikoj me ndonjë media shqiptare sot Vučić? A komunikoj me ndonjë media ndërkombëtare sot Vučić? Jo. Dy herë komunikoj Vučić në hyrje dhe në mbyllje të samitit dhe komunikoj vetëm serbisht, vetëm me mediat e veta. Çfarë mesazhi ishte ky? Foli në botën serbe. Shojmë pa është, ja imi, shojmë pa 30 sekundë. Tani ne po themi që Rama është treguar më lëshus ndaj Rusisë sesa Zelenski, i cili ka firmosur një deklaratë ku Vučić nuk përmend sanksionet. Dhe po themi Rama është treguar më pak patriot se Vjosa, e cila ka pranuar me qenë aty, edhe pa qenë Kosova në qendër vëmendjes e pa u deklaruar aty. Merrem me vesh. Marrëdhënia me Rusinë më shumë e mbron padyshim marrëdhënien me Rusinë, më falni agresion, marrëdhënien me mbështetjen e interesave të Ukrainës dhe marrëdhënien e Rusisë së sanksionuar. Më shumë interes ka mbështy Zelenski, por në bazë konjunkturës ai e poston në Twitter një falënderim ndaj Serbisë sepse e mirë kupton kontekstin e Serbisë, mesa duket. Sepse i merr të përfitime. Edhe Vjosa Osmani ka përgjigjet e veta edhe ka thënë një minutë që fitoria e Ukrainës është fitoria e Evropës. Dhe nuk ka përmendur e ka evituar një çështje bilaterale së shënjoja. Okay, ne po themi presim nga Rava, që një kohë që ishte moderatori, një event ndërkombëtar, që ka objektiv janë qendrime të tjera para pika. Po të shikon, sa të po të dëgjosh deklaratën. Po dhe ne kemi bër edhe me çimet e para kam edhe parë. Deklaratën e presidentit turk me të madhe tha fjalinë e dytë, tha ne do mbrojmë deri në fund të drejtat e tartarëve në Krimin. Lideri që është lider mbron interesat e tij kombëtare. Edhe kjo është në mënyrë organike, jo të përshtatesh ti se Shqipëria në fund fundit, nëse nuk mbron çështjen kombëtare dhe të Kosovës, nuk ka nevojë për ato qylymat e kuqe që i bën një herë në 2 muaj edhe i bën si çarçaf për treguar se sa i zot është e çare retorik ka që tani po përmend edhe çështjen e mongolëve. Po në nxjerr që Gjengis Kani dhe mongolët e tij kanë qenë njerëz të mirë, po asnjëherë rusët nuk e kanë kuptuar. Edhe kjo e përsëriti për herë dytë, me që ia vum në dukje edhe shtypi edhe opozita, edhe sot e përsëriti të njëjtën monolog që bëri me sekretarin e shtetit Antony Blinken, se kërkon që të jetë edhe erudit atje ku nuk din, edhe në histori. Tani, unë Rama e kuptoj që po të ishte që donte të kontribonte për këtë çështje,
nuk jipte pikturat e ti Zelenski, dhe pasaj ftohti ishte Zelenski, se kishte lën vëndin e ti në luft, dhe kuj tregonte atë dhomën, që kujton të se bëhet interesant, ja kam bushur me zhgarabina, edhe atë piktura. Ose ato fotografit në yrje, për vuajtje që bënin në gjatë udhëtimit ti në Ukrainë. Pse nuk i tregonte që 20 vjet përpara, këtë fat që ka Ukraina sot që ai e drejton të Zelenski, e kishin shqiptarët e Kosovës, që u vran, u groposën në gropat përbashkët, që u përdhunuan bi qindra, dhjetra mira gra e fëmijët u therën e gjitha. Pse ky s'bëka këtë, po ky do ka të bëka tolerantin. Nuk ka bërë një gjë më për Kosovën. Më thoni ju çka ka bërë një njëje për 11 vjet? Flasin këtu. Të tërë, ka bërë një. Çdo qeveri që ka qenë në Shqipëri ka ndihmuar në mënyrë drejtoja i përfaqësuesit të qeverisë së Kosovës, të Shqipërisë. Po drejtoja një përfaqësues të qeverisë së Shqipërisë të gjatë, por është kjo sikur po bëra si profesor tonë në Bullgarisë nga katedra katedrë. Do ta dinim çka ka bërë. 11 Shqipëria çdo qeveri që ka pasur ka ndihmuar Kosovën në sëmos në arenën ndërkombëtare. Ai sa ka mundur. Me tortën që ta prej, si që bëri me Ramushën dhe pasaj e qojnë në Burg, kjo ishte ndima e Shqipërisë që ka bërë, qaj ka bërë? Edhe njerë që kërkoj Kurti të bënte samitin në... Ku ishte në Prizrena, ku të ishte, kjo e refuzoj, sepse që unë... Kjo një ilis ma qëri Shqipërisë, pra shkak të pozicionën politike, nuk është biset për të bërë. Po jo, më nuk... Kjo është një ilizëm... Po nuk është një ilizëm... Unë jam bëtë kritike kësa qeveria, më ka një kalu në nivel një ilizmi, me më hua të që ka për shteti Shqiptar. Po që ka bërë? Pa varë si qeverisë. Më përmënd një, edhe unë të rikë. Po me cilin kryeministët dhe president të Kosovës nuk është përplasur Rama. Kjo është një qojnë gjyqë, titri një tharë që shikose... Marrëdhënia me Serbinë kalon nga Kosova, nuk kalon nga Tirana, me gjithë ka patur konflikte. Nuk është çështja se ka marrëdhënie vetëm me Kurtin të tillat. Themi pak tre sa miti. Tre pika edhe qendrimet e Republikës së Shqipërisë nga Kosova bashkë. Ta shohim cilat janë ato. Nuk i ka plak pas për marrëdhënien personale. Liderët pjesëmarrës në samitin e mbajtur ditën e sotme në Tiranë në mbështetje të Ukrainës dolën një deklaratë të përbashkët ku dënuan agresionin rus duke e cilësuar atë si krim ndaj Ukrainës. Në deklaratën në fjalë, liderët shprehen se agresioni ushtarak i paprovokuar i Rusisë kundër Ukrainës mbetet kërcënimi më i madh për sigurinë europiane dhe paqen ndërkombëtare. Po ashtu ata shprehen një zëri se janë të bindur se lufta në shkallë të plotë e agresionit të Rusisë kundër Ukrainës ka treguar nevojën kritike dhe rëndësinë thelbësore të një Europe të bashkuar dhe të fort, e aft për t'u përballuar me sfidat globale për paqen dhe prosperitetin e popujve tan. Liderët e vendeve të Europës Jugllindore i bën thirrje të gjithë komunitetit ndërkombëtar që të rrisë fuqishëm mbështetjen për Ukrainën në luftën e saj të vazhdueshme për liri, pavarësi dhe integritet territorial. Përpara se deklarata të bëjë publike, mediat serbe zbuluan se Vučić do të kërkonte ndryshimin e tre pikave në deklaratën finale. Pika e parë kishte të bënte me mospërfshirjen e sanksioneve ndaj Federatës së Rusisë. Pika e dytë kushtëzonte përdorimin e tokëfjalshit ndikimi malinj i Federatës Ruse në rajon. Dhe pika e tretë lidhej me Kosovën, e cila sipas Serbisë nuk duhet të konsiderohet shtet dhe nuk duhet i përmendej emri në deklaratën finale të samitit. Kërkesat e aleatit të besuar të Putinit me sa duket u plotësuan. Pra, deklarata e përbashkët e samitit nuk fliste për sanksionet kundër Rusisë, ndikimin e saj keqdashës në rajon, si dhe Kosova nuk përmendet si shtet. Pra, këto janë ato tre lëshime që, siç është thënë përgjatë gjithë ditës në media, sot janë bërë Vučić, e ka thënë vetë Vučić, dhe bile sipas tij kjo u bë mundur sot ai me kërkesë të Serbisë dhe pasi negociatave të gjatë gjithë natës. Hila, duhet ishin pranuar këto kërkesa të Vučić? Shiko, atëhere, unë duhet të bëj një qikë një retrospektiv. Shefat e Serbisi kanë takuar edhe përfaqësues të opozitës, e ka takuar Boris Tadić, e ka takuar Ilir Meta, kur ka qenë zëvendës kryeministër i Sali Berishës. Në mos gaboj, e ka takuar dy herë. Të vendosësh marrëdhënie me një shtetë fqinjë, nuk është aqë më tepër me të cilin ke... konfliktet e hershme dhe ti përpiqesh ti zbudhësh, nuk ka asnjë gjë të keqe. Të përpiqesh ti demonizosh këto përpjekje, mua më duket se pasaj bjem në pozicione partijake. Për sa i përket çështjes së Kosovës, unë mendoj që një arritje e madhe ishte pjesëmarrja e presidentes Kosovës dhe
Më e ftohtë të shtreguar presidentja e Kosovës për sa i përket promovimit të çështjes së shtetit të saj, se sa tregohen përfaqësuesit e opozitës se cilët donin që ta kthenin këtë në një samit për Kosovën. Në fakt, ky është një takim për Ukrainën dhe për të dëshmuar unitetin e vendeve të Ballkanit perëndimor me këtë shtet, ku Serbia natyrisht që ka një pozicion të veçantë sepse është vendi e famë edhe një herë që prodhon municionet, prodhon armatimet, prodhon transportuesit e blinduar për cilët Ukraina ka aq shumë nevojë. Po vërtet Ukraina, nëse do të hyjmë historisë, ka qenë ajo që ka nisur 4 helikopterë gjatë luftës në Maqedoni, të cilët u përdorën kundër fshatrave shqiptare. 50 tanke dhe po mos harrojmë se ishte Kuçma, ishte një, si? Edhe 2 avion Sulmues, edhe 4 Sukhoi 24 edhe 50 tanke T-55. Po pra. Por mos harrojmë që ishte një konjunktur tjetër politike. Përfaqësues ishte Kuçma, në mos gabojmë. Kuçma ishte satelit i Rusisë. Ishte vinte nga satelit i Rusisë. Ajo nomenklatura sovjetike. Tashti të thuash që Kuçman është i njëti me këtë dhe neve duhet t'i tregojmë vendin Zelenskit dhe t'i themi që shiko se ti na ke bombarduar neve në një kohë që ati i ka ikur 20% e territorit dhe gjendet në bombardim dhe tashti hajde njëf Kosovën, mua më duke se dalim komplet jashteme dhe në një takim ndërkombëtar i cili ishte sponsorizuar për Ukrainën, të fillosh të këmbullësh këmbë që shiko se duhet të flasim edhe për Kosovën, ja do ikte Vučići, do prishej takimi, do bëhej tamam muhabet Ballkani. Ku zihen, ça them un ty edhe për një xhilpër në mullar. Un mendoj që përfaqësuesit e Kosovës u treguan shumë më të matur, edhe vitin e kaluar. Se Kurti atje. Dhe vetë një vjosa ka pasur, se Kurti vitin e kaluar është një promovim i Kosovës. Ky është promovimi më i mirë për ju. Jo, unë them sigurisht që ka thënë. Unë them sigurisht që ka thënë. Ja një minutë. Edhe Rama e ka thënë me siguri. Ka patur Shqipëria ka patur një politikë të jashtme dhe ka patur gjithmonë është quajtur një politikë konstruktive, ka qenë për miqësinë e mirë midis popujve të Ballkanit, që në fillim të erës edhe më duket kampion për këtë ka qenë ish presidenti Meta, që ka qenë arkitekti pa çeduar në çështjen kombëtare. Këtu kemi një rast tjetër. Pse ka çeduar në çështjen kombëtare Rama? Ky Rama po si? Ku ka çeduar? Po te Kosova. Çfarë territori do të Rama që po gjithë projekti i ndarjes kufive ç'është? Kush ka bërë projektin e ndarjes kufive? A pse edhe këtë dyshon që Rama nuk ka qenë? Po mirë, më në qoftë tashti unë me teori komplotiste nuk merr. Jo, ishte ishte më e kemi në ishte e kemi u bën bisedime, u bën bisedime që s'kon kundua. Dhe u bën po u bën bisedime që s'kon kundua. Për fat nuk kon. Dhe ky ishte një projekt i segmenteve caktuara pranë presidentit Trump. Dhe Kosova në atë moment e vetëm ia gjë, jo më ishte vetëm ia gjë, dhe vetëm ia gjë që mund të bënte ishte të fitonte kohë për të ardhur në këtë moment. Ky ka qenë një arkitekturë vetë ofruar nga Vučić, që ky është një plan ruso-serb në atë moment. Po ndryshimi kufive, po pse s'u pranua kjo edhe? Po këto janë të qarta që janë të tilla. Po jo, nuk ka qenë se ishte lidhje ka presidenti Trump. Po ishte Grenell që e promovonte, ishte Bolton që donte. Po Grenell ishte Bolton, po çiko. Po jo, jo, ka vetëm një deklaratë ishte njëri i afërm i Trumpit. Dhe njerëzit që e promovuan këtë treshja ballkanike. Jo, jo, treshja ballkanike u gjen nën presionin amerikan dhe thjesht fitoi kohë. Presidentin edhe dolën që si ndron klima në Washington. Këto janë lojra diplomatike që përdorin. Ishte për të fituar kohë. Megjithatë, a do ta thonë mendimin tim, do ishte më mirë të ndaheshin dhe Kosova sot do ishte shtet. Mendimi im personal. A mirë, kështu ndaj. Kosova sot do ishte shtet, nuk do ishte sport, siç është, po mos ja lëm fajin atyre që se kanë. Dhe ky është një mendim që e kanë shumë i përhapur, ëh. Ma ha mendje që edhe ti po të ke sot Kosovën e ke sport, e ke me targa, është kullestër, hynë del kush do, e ke me targa serbi për çet vet. Ky me dinarin për çet vet. Nëse ndoshta do ishte bër ajo, dhe ky është mendimi im personal si drejtan, unë po them që ndoshta do ishte më mirë se do kishte marr fund gjithë ky kalvar, e ndoshta dorë negocioj edhe statusin për një bashkim me Shqipërinë. Po mirë, pse duhet të çdojmë neve? E fituam diçka? Ne nuk u çdua, ambasador nuk u çdua, nuk u çdua sepse fakti ndaj, pse ndaj, pse? Ora, unë po shpreh mendimin
Për mendimin tim personal, edhe kam buxhim ta them sepse ka shumë njerëz që mendojnë kështu. Edhe nga krahu juaj, sepse do kishte marrë një rrugë zgjidhje kjo punë. Çë zgjidhje? Rrugë zgjidhje do kishte marrë, ndoshta do të dori negocioj edhe bashkimi me Shqipërinë, se do ndryshonte komplet shtatin. Po dalim, po dalim nga tema aktuale, kjo është tema para 5 vitesh. Vemi te tema për 6 vitesh tashmë. Pyetja e fundit që kam Zhulali, më duhet kalim publicitet. Në fundet e pyetja që kam për juve. Pra, ishte Vjosa Osmani, ndërkohë që nesër vazhdon samiti, roli më i madh është i qeverive. Ajo që dua të pyes është, përfaqësimi i Kosovës është okay, është anashkaluar Kurti sipas jush, është thirrur Osmani me kast, ka patur diçka këtu, apo është përfaqësimi është rregull me zonjën Osmani? Kujton ti se vinte Osmani pa lejen e Kurtit, pa miratimin e Kurtit? Unë po pyet pse nuk ka ardhur Kurti, Hila. Tashti, e para që do them vetëm një fjali për atë që kaluam. Propozimin për Ukrainën e ka bërë për shembull Edward Joseph, që është një analist i ftohtë amerikan, që nuk i ka këto serbofobi siç pretendon Hila që i ka opozita, ai e ka bërë këtë propozim, madje jo më larg se dje, përsëriti në një prononcim të vetin, që një nga pritmëritë e tij për këtë ngjarje këtu në Tiranë, për samitin, do ishte për sërritja e kësaj kërkese dhe identifikimi i rrezikut të vërtet në Ballkan. Përsa e përket kësaj pjesës së serbofobisë, unë nuk besoj që opozita shqiptare ka serbofobi, sepse kjo do thotë që ne kemi një frikë racionale dhe përpiqemi që ta herë kemi serbofili më kundrazi, jo serbofilia zoti Rama dhe ka shumë të shquar edhe shumë të dukshme. Po e ka shumë të shquar dhe shumë të dukshme, por unë nuk e di se tek cila pjesë ka ndihmuar Kosovën tek kur thirr një konferencë ndërkombëtare për Kosovën, kur ai kapitull është mbyllur, kur donte që mbante qëndrim minus ndaj çdo qeverie të Kosovës, që më kote thash parë. Dhe kjo ka qenë një qasje qëllim, pse? Për t'i bërë autoritetet e Kosovës, kushdo që ka qenë. Çfarë fiton Rama të shesi Kosovën? Çfarë fiton Rama se ka një logjik, çfarë të mbaj pushtetin, po pushtetin në qoftë se mban në pushtet e mban amerikanë, më nuk e mban po çfarë. Jo, më mbajnë sa tru thash që thon që do marrin dhe zgjeroj Shqipërinë. Ky ishte projekt. E si do të zgjeronte Shqipërinë? Po do zgjeroni më ndonjë tani Kosovën. Ky ishte projekt. Po kjo nga Prishtina. Prandaj ka mbajtur gjitha këto qëllime, duke vazhduar me kufit, duke vazhduar me Banskën e tjerë tjerë. Pse nuk e Kurti? Atëherë, që me Zotit Rama dhe Zotit Kurti ka një tohje, ne kemi parë, e kemi të dëshmuar, dhe përpiqet, si që thash dhe tani, që Zotit Rama ka vazhduar për të minuar qëndrimet e Zotit Kurti, si kryeministër i Kosovës, se kjo nuk është çështje karakterësh individuale, por të minosh kryeministrin e Kosovës në momente si këto, është e padenjë. Unë nuk do isha që kryeministri Kurti ta bojkotonte një samit në Tiranë. Megjithatë, kjo ka qenë zgjedhja e tij. E ka bojkotuar Kurti herën e fundit që Kurti ka qenë në Tiranë. Kurti duhet të shkojë në Tiranë. Nëse mbani mend herën e fundit që Kurti ka qenë në Tiranë në një samit rajonal, zoti Rama e ktheu gjithë samitin dhe shënjestroi vetëm zotin Kurti që ishte e padenjë, e shëmtuar. E bojkotoi Kurti? Kudër interesi. Mendon që ka bojkotuar? Nuk besoj, pse nuk ka diferencë të madhe në qëndrime politike midis Vjosa Osmanit edhe Kurtit. Kështu që Vile Vjosa Osman ka qenë në mënyrë një lloj notere qëndrimeve agresive të Kurtit, kështu që nuk shikoj ndonjë diferencë madhe të aspekt. Ka dhe një gjë që ky takimin që bëhet nesër, u mbahet përpara një muaji në Maqedoni. Nuk është se ka ndodhur ndonjë gjë e madhe, plani ekonomik i rritjes i Bashkimit Evropian është po okay, ai. Pra, është që ndim se nuk është që ndim çek. Këtë dua të kuptoj unë. Kërkesat për reforma emi janë po ato, nuk kanë ndryshuar. Nuk ishte pse të vinte Kurti. Nuk ka ndonjë zhvillim të ri nga. Po nuk ka ndonjë dorë të mbash çndrimeve midis Kurtit dhe Osmanit. Po pse presidenti nuk ka ndonjë dorë sigurisht në luftës në rajon, ato minuta që na mbeten sigurisht. Sa minuta kemi? Ja, në pjesën e fundit të emisionit duhet të shohim dy apo tre sinkrona dhe sigurisht ndoshta një konkluzion në fund. Duhet të dëgjojmë një artikulim të Zelenskit për rrezikun e përhapjes së luftës në Ballkan. Ai tha, Rusia do bëjë gjithçka për të destabilizuar Ballkanin.
shtetet e Ballkanit duhet të jenë së bashku sot. Mendoj se Rusia do të bëjë diçka që destabilizojë situatën. Në fakt, nuk e ka gëlltitur situatën në Ukrainë dhe nuk ja ka dalë. Në fakt, u jam shumë mirënjohës shteteve tuaja partnerë dhe në botë, gjithë ata që e kanë ndihmuar Ukrainën të qëndrojë fort. Sot nuk duhet të bëjmë pauza, por të forcojmë Ukrainën, sepse Rusia nuk do të ndalet. Do të përpiqet që të ushtrojë ndikim në ato vende ku mundet të përftojë sukseset me njëhershme që janë vendet vogla. Kësisoj besoj që vendet baltike janë në gërsëni, Moldavia, vendet e Ballkanit, kudo. Çfarë tha kryeministri Edi Rama për rrezikun e luftës? Yes, there is a ka një rrezik të qartë e real për Ballkanin Perëndimor për shkak të agresionit rus. Por askush nuk duhet ta shohë si një situatë ku ushtria ruse vjen këtu. Por të gjithë duhet ta shohin si një fakt që ajo çka po ndodh atje mund të përsëritet në mënyra të ndryshme. E sigurisht gjatë gjithë ditës kemi ndjekur së bashku me Safin her pas here gjithçka që ka ndodhur hap pas hapi, gjithçka që ka ndodhur me samitin e NATO-s, siç kemi ndjekur të gjitha samitet, konferencat, deklaratat që janë bërë për luftën e Ukrainës gjatë gjithësaj kohe. Më bëri përshtypje sot ajo që tha përpara Parlamentit Evropian gruaja e opozitarit rus Navalni, ndërkohë që ju bëni samite rezoluta. Haroni që nuk po flisni me një diplomat, por po flisni me shefin e një bande të krimit organizuar, ta ndjekim se ishte mjaft interesante. If you really want to defeat Putin, you have to become an innovator. You have to stop being boring. You cannot hurt Putin with another resolution or another set of sanctions. That is no different from the previous ones. You cannot defeat him by thinking he is a man of principle who has morals and rules. He is not like that, and Alexei realized that a long time ago. You are not dealing with a political you are not dealing with a politician, but with a bloody monster. Putin is the leader of an organized criminal gang. Putin is the leader of... sorry. Thank you. And it's good to repeat it again. Putin is the leader of organized criminal gang. This includes poisoners and assassins, but they are just puppets. The most important thing is the people close to Putin, his friends, associates, and keepers of mafia money. You and all of us must fight the criminal gang. And the political innovation here is to apply the methods of fighting organized crime, not political competition. Not diplomatic notes, but investigations into the financial machinations. Not statements of concern, but a search of mafia associates in your countries. For discreet lawyers and financiers who are helping Putin and his friends to hide money. Zhulali, pra bëni deklarata dhe rezoluta sa doni, tha gruaja e Navalnit, po nuk e mundni dot Putinin kështu. Më duk shumë me fort çka tha ajo grua dhe ku e tha përpara Parlamentit Evropian, pra ju përpiqeni diplomatikisht sa doni, po nuk do arrini të bëni asgjë. Pikërisht edhe për këtë arsye, për mënyrën e ngadalshme me cilën ka lëvizur diplomacia, a është edhe Ballkani në rrezik? Po, patjetër, edhe ne këtë kemi diskutuar gjatë gjithë kohës, që
duhet të rreshtim të qenurit politikisht korrekt ose të kujdesshëm ose diplomat në mënyrën se si i qasemi rrezikut real që kemi. Nuk e kemi thënë vetëm ne si shqiptar. Ky rrezik që identifikohet sot në rajon pranohet nga të gjithë pa përjashtim. Si vjen ai në rajon? Në çfarë forme? Ai vjen në rajon qartësisht përmes Serbisë, e cila do të krijojë botën ruse për të bërë çfarë? Për të ndryshuar kufit në Ballkan. Dhe ndryshimi kufive në Ballkan, që nis diku dhe nuk dihet se ku përfundon, minon jo thjesht paqen në Ballkan, po minon dhe gjithë Bashkimin Evropian. Kjo është njëra mënyrë. Mënyra tjetër është që në Ballkan të instalohet putinizmi, regjimet autoritare. Ballkani Perëndimor ka kaq vite që është përfshirë në një proces të antarësimit drejt Bashkimit Evropian që do të thotë çfarë? Transformimin e shoqërive tona dhe kthimin në shoqëri demokratike ku funksionojnë të drejtat e njeriut, ku respektohet zbatimi i ligjit, ku respektohet kushtetuta, ku ka balans të pushteteve. Ku kemi shkuar ne, të gjitha raportet thotë që rajoni po shkon drejt autokracive. Tashmë kemi një autokraci të identifikuar qartësisht në Serbi, pastaj vjen Shqipëria. Shqipëria ka shkuar deri në nivelin e narkoshtetit. Këto janë situatat e vërteta dhe rreziqet që i kanonsen sot rajonit. Pra, Rusia sot përbën, qoftë si model qeverisje një kërcënim për rajonin dhe në fund fundit ky është një model qeverisje që është joshës për diktatorët dhe për autokratët. Qeverisja e Hekurt, e Ramës dhe Vučić dhe kjo dyshe nuk janë rastësore në marrëdhënien e afër që kanë krijuar me njëri tjetrin dhe mirë kuptimin e madh që kanë gjetur me njëri tjetrin deri tani. Këto rreziqe deri dje janë neglizhuar nga Bashkimi Evropian, janë neglizhuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, sot ka një ndërgjegjësim të ri, veçanërisht brenda BE-s, ama dhe një rrezik tjetër i fundit, i treti, që do thoja që i rrezikon rajoni ynë, është një thyerje mes Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian për politikën e tyre në rajon. Ne kemi parë nuanca të ndryshme të kohët e fundit, uroj që këto të kenë qenë të koordinuara me njëra tjetrën dhe jo të jenë thyerje e një qasje që duhet të jetë e koordinuar dhe është vendimtare për stabilitetin e këtij rajoni. U kam kohë që 30 tjerët mund të thonë vetëm nga një fjali, më vjen shumë keq se më duhet ta mbyll. Ambasador. Po. Kemi rrezik? Më pëlqeu sigurisht kemi rrezik, ne kuptojmë mirë shqetësimin. Jo, më pëlqeu shumë videoja që ju zgjodhët, se në fakt ne kemi një dy vjet që Lëmondi ka shkruar për regjimet autokrate si në Serbi ashtu dhe në Shqipëri që nuk dihet se kush drejton, shteti mafian apo mafia shtetin. Nurellari? Patësim e rreziku është aty, nuk është rastësisht që u përmend, dhe është përmend disa herë. Pra Zelenski tha, Rusia do bëjë gjithçka për të stabilizuar situatën. Ja, në fund është përmendur shumë aspekti i dezinformimit, si një çështje e rëndësishme, dhe forma të ndryshme, nuk është rastësisht që Blinken bëri shkroi një memorandum për çështjet e dezinformimit dhe propagandës së fshehur e maskuar në kuadër të luftës hibride të tashmë të pranishme të Rusisë në rajon. Dhe ajo që është rëndësishme është që ne duhet kur të flasim mos ta lëmë këtë çështje vetëm në nivelin e fotografive e takimeve, por të bëjmë gjëra konkrete. Për shembull, gjëra konkrete ishte ndihma e aparatit ushtarak dhe industrisë së mbrojtjes. Republika e Shqipërisë ka dhënë me dhjetra statuse të sektorit të investitorit strategjik, të cilat janë katandisur në apartamente me çmime shumë të kripura. Ndërkohë që sektor strategjik nuk është patundshmëria e apartamenteve buzderit, po sektor strategjik është industria mbrojtjes, është komunikacioni, është infrastruktura, është energjetika dhe ky lloj samit duhet që të përkthehet edhe në konkrete në angazhim për këto. Për shkak ne kemi industri mbrojtje, e cila për hir të vërtetës duhet të thënë që është e rifreskuar me teknologji perëndimore, të ardhur nga vende neutrale, për shembull Poliçani ka qenë i modernizuar me industria austriake edhe zviserane. Mjeksi ka qenë mjeksi i mjeteve shpërthyese ka qenë e suedis. Prandaj zgjata Felin. Me një fjalë. Felin akoma. Vëri një pikë. Dhe pra ka mundësi dhe mos japim me sektor strategjik, mos ta denigrojmë vetëm në pallate, apartamente, tokë qyl buzdetit, për ndërtues që shesin apartamente, por të jetë në investim në industri ushtarake, për të qenë më të dobishëm, më të vlefshëm edhe kësaj samite. Është jo vetëm me llafe.
Duhet kemi frikë la. Po patjetër, ka ardhur një herë këtu shefi Këshillit të Sigurisë që ka rrezikuar dy herë Nikolaj Patrushev, kështu që ka rrezikuar dy qeveri të Malit Zi dhe të Maqedonisë me përmbyllje me gjysmë shteti, kanë qenë operativë rusë. Kështu që patjetër që duhet kemi. Duhen parë edhe këto mitingjet e foltorës me Belerin në këto, mund të kemi dikim edhe prej tyre. Ok, tempi një emision tjetër kjo, gjithësësi. Jo, ne nuk në prekë, ne nuk në prekë. Juve jeni në eksistent, ambasador, juve jeni në eksistent. Duhet të vërtetoni që eksistoni. Ne Shqipëri nuk e prekë, se pjesë e quajnë të bashkuar me Vučić. Duhet të eksistoni, ambasador. Faleminderit, Vila, Zhulali, ambasador, Nesha, faleminderit, dhe shihemi nesër mbrëmë në orën 21 në News 4. Natën e mirë.